Mirëmëngjes të nderuar televizikues, të mirë se erdhët në Repolitik në këtë të martë tek aktualiteti politik. Do të tanisim edhe këtë javë padyshim që ngjarje ditës në raport me politikën lidhej me lëvizjet të sërish brenda Partisë Demokratike. Një lëvizje krejt e papritur ka qenë ajo që ka ndërmarrë Engleda Lebeaj me grupin e tij të avokatëve, duke u tërhequr nga ankimimi ose nga kërkesa për të bashkuar dy kuvendet, kuvendin e Korrikut 17 Korrikut me kuvendin e 18 Dhjetorit, duke bashkuar në të njëjtën kohë dhe statutet e tyre. Por pikërisht sot avokatët e grupit që mbështet ose drejton Engleda Lebeaj pikërisht kanë bërë këtë lëvizje të papritur në aspektin juridik. Ne do të kemi mundësi të shpjegojmë se çfarë do të thotë kjo lëvizje juridike, çfarë do të thotë për sa i përket fatit juridik të Partisë Demokratike, si mund vendoset këtë etutje fati politik i Partisë Demokratike dhe juridik dhe pse pala tjetër, pra Berisha në një farë mënyrë shprehu një lloj entuziazmi duke thënë se Lebeaj me këtë veprim të sotëm ka pranuar në një farë mënyrë dhe kuvendin e 11 dhjetorit që në një farë mënyrë i hapi rrugën rikthimit të Berishës në krye të Partisë Demokratike. Gjithsesi, ajo që mbetet ende enigmë është se kush do ta përfaqësojë Partinë Demokratike në 14 maj. Zgjedhjet po afrohen, ende nuk ka një qartësi. Deri tani nga regjistrimi ose nëse do të regjistrohej sot Partia Demokratike, ajo do të mbante vunën dhe emrin e Lulzim Bashës në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, por një vendim i gjykatës apelit mund të ndryshoj edhe këtë realitet. Pa humbur kohë nis me prezantimin e të ftuarve, së pari me zotin Azgan Haklaj, ish deputet, mirëmbrëma, mirëserdhe zotë Haklaj. Mirëmbrëma, mirëse gjitha. Gjithashtu kam të ftuar zotin Përparim Çaça, avokat, mirëmbrëma, mirëserdhe. Mirëmbrëma, zotë Çaça. Me ne në studi është zoti Rezart Klupi, avokat i Partisë Demokratike, ka qenë sot në gjukatën dhe me kërkesën për tërheqjen e këti ankimimi, mi mbrëm, mirëserdhe, zoti Klupi. Si dhe Leonard Karaj, mi mbrëm, mirëserdhe, Leonard. Mbrëm, Denis. Atër, du doja ta nisim me kronikën që fletë për atë çfarë ka ndodhur sot, pikërisht tërheqjen e Lebeajt nga kërkesa për të bashkuar bashk dy statutet, atë të Korrikut, të 17 Korrikut 2021 dhe pikërisht statutin e vitit prap 2021, po 18 vjetor. Imagjinoni, jemi në vitin 2023 dhe ende diskutohet për kuvendet e Partisë Demokratike në 2021, pra Korrik dhe vjetor të dy viteve më parë, duke dhënë edhe njëherë para jush pikërisht dimensionin se sa e rënd vijon të jetë kriza e Partisë Demokratike. Ndjekim kronikën dhe rikthehemi. Fati i vulës së Partisë Demokratike është vetëm një proces gjyqësor larg. Grupi Engleda Lebeajt huqi dorë nga çështja e zvarritur për të bashkuar në një vendim ndryshimet në statut sipas kuvendeve të 17 Korrikut dhe 18 Dhjetorit 2021 të mbledhura sokue nga Lulzim Basha. Të gjitha përpjekjet, përfaqësuesi juridik i Lebeajt thotë se do të përqendrohet në apelimin që i kanë bërë vendimit të gjyqtarit Agron Zhukri, që njohu PD-n e Berishës. Ne kemi bërë një kërkesë për përshpejtim që në datën 30 maj të vitit 2022, kërkesë të cilën do ta ripërsërisim prapë sot për përshpejtimin e asaj çështje. Vendimarrja jonë lidhet pikërisht me përshpejtimin e shqyrtimit të asaj çështje në gjykatën e apelit dhe kjo është më kryesorja. Vendimi të mundshëm të gjykatës së apelit për të pranuar ose jo bashkimin e dy kuvendeve të Bashës, përfaqësuesi ligjor i PD-s Indrit Sefa i parapriu duke njoftuar të rreshin nga çështja. Kërkesa për heqje dorë nga ankimi do të shërbejë dhe zgjidhë situatës politike dhe ngërç juridik në cilin ndodhet sot Partia Demokratike. Kjo është një vendimarrje të cilën ne kemi marrë për të bërë për të hequr të gjithë argumentet gjykatë apelit Tiranë për të marrë në shqyrtim ankimin ton ndaj atij vendimi. Në kushte që ndodhet sot PD, të drejtën për të regjistruar nën këtë sigël në KSZ, kandidat për kryetar bashkie e ka Engleda Lebeaj. Atëherë, zoti Klupi, ta nisim me ju meqense ju ishit pikërisht në atë dëshmitar okular dhe pak a shumë përfaqësoni dhe qëndrimin që mbajti sot grupi i Lebeajt. Pse është kjo lëvizje, çfarë do të thotë kjo tërheqje nga dy statutet, bashkimi i dy statuteve të dy kongreseve? Dhe jetë një shpjegim pak i gjatë dhe pak teknik. Partia Demokratike ka depozituar një kërkesë me 13 dhjetor 2021 për regjistrimin e statutit kuvendit që shmiratuar në kuvendin e datës 17 korrik 2021. Po.
Kjo kërkes ka pas një rishikim nga gjykata e shkallës parë, një kërkes për plotësim të metave të kërkes padis. Është një akt procedural me cilin gjykata kërkon që të plotësohen provat që depozitohen gjykatë. Bashkë me këtë kërkesë për plotësimin e provave është depozituar edhe kërkesa për shtimin e objektit padis, që do të thotë kërkuar që në të njëjtin objekt padije të shtohet dhe njohja e ndryshimeve statutore dhe regjistrimi i ndryshimeve statutore të kuvendit të 18 dhjetorit. Po. Gjykata ka filluar shqyrtimin e çështjes. Proceduralisht, në moment që bëhet një depozitim ose një kërkesë për shtimin e objektit padis, do të thotë për zgjerimin e shkaqeve ose objekteve që gjykata duhet marrë në vlerësim, gjykata duhet veprojë në një mënyrë procedurale të caktuar. Do të krijojë një caktojë një seancë përgatitore dhe të vendosë nëse do ta pranojë këtë shtim apo mos shtim objekti. Duke qenë se gjykata proceduralisht nuk ka sjell në konform dispozitave ligjore, por ka vendosur të pranojë vetëm ndryshimin statutor të korrikut 2021. Po. Vendimi i marrë nga gjykata është ankimuar në gjykatën apelit Tiranë. Po. Që është rëndësishme që të vendosen gjitha gjërat në një rend kronologjik sepse është ai që bën diferencën ndërmjet zhurmës dhe realitetit. Vendimi i gjyqtarës Blerina Muça, me cilin është njohur statuti i kuvendit të 27 korrikut, është më parë në kohë sesa vendimi i zotit Xhukri. Dhe ankimimi ndaj këtij vendimi është më parë në kohë se ankimimi ndaj vendimit të zotit Xhukri. Pra janë dy procese të ndara. Janë dy procese krejtësisht ndara. Janë të ndërlidhura në një pikë. Po. Kuvendi i 11 dhjetorit bazohet në ndryshimin statutor të miratuar në korrik të 2021-shit. Ndryshimin statutor të cilat për efekt mos përfundimit të procesit gjyqësor nuk ishin regjistruar ende në regjistrin e partive politike në gjykatën e Tiranës. Që do të thotë vendimi i gjyqtarit Xhukri bazohet në një statut ose procedura e thirrjes së kuvendit 11 dhjetorit, bazohet një statut i cili nuk kishte marrë akoma formën e plot ligjore. Këtu shikon një mangësi të vendimarrjes së gjyqtarit Xhukri. Është kapitull më vete, diskutohet veçmat për çështë problem themeli, mësim themelit. Vazhdojmë pjesën. Merrem me anën procedurale. Tani Partia Demokratike ka paraqitur një ankim kundër vendimit të gjyqtarës për njohjen e ndryshimin statutor, regjistrimin e ndryshimit statutor të korrikut dhe mos njohjen ose mos bashkimin e objektit të adis për ndryshimet e dhjetorit 2021. Ajo që duhet të themi është që kur gjykohet një çështje, ka vetëm një dosje fizike. Dhe që më pak kur bëhet fjalë për gjykimin e çështjeve të faktit lidhur me regjistrimin e vendimeve të partive politike, ka vetëm një dosje fizike që mbahet nga sektori i partive politike dhe organizatave fitimprurëse në gjykatën e Tiranës. Po. Kur shqyrtohet një çështje në gjykim dhe kjo çështje shkon në apel, vetëm një dosje dërgohet në apel. Dhe ajo që ndodh në anën praktike është që kemi një fashikull, një dosje fizike, por dy gjykime. Po. Ajo që ndodhi ishte që pavarësisht kërkesës tonë që filloi gjykimi me çështjen kundër vendimit të zotit Xhukri, gjykimi filloi për çështjen që kishte lidhje me statutin e korrikut dhe dhjetorit. Këto kushte, për aq kohë sa një trup gjykues e ka marrë fashikullin gjyqësor, është e pamundur që trupi tjetër gjykues të vijojë gjykimin, sepse nuk ka fashikullin gjyqësor. Dhe fashikulli nuk mund të transferohet nga një trup gjykues në një trup tjetër pa përfunduar gjykimin. Këto kushte kishin dy zgjedhje praktike. Të vijonim gjykimin për statutin e korrikut dhe dhjetorit 2021, i cili gjykimi i cili për shkak të problemeve procedurale që kishte vendimi i gjykatës shkallës parë me probabilitet më të madh do të rikthehej për rigjykim gjykatën e shkallës parë. Po. Dhe rikthimi për rigjykim do të arrishtonte dhe fashikullin gjyqësor në gjykatën e shkallës parë, duke bërë të pamundur shqyrtimin e ankimimit kundër vendimit të zotit Xhukrit. Xhukrit, okay. Pra në këtë mënyrë, me sa kuptova dhe për publikun ju e bët këtë lëvizje për të bërë të mundur që fati i PD-s përcaktohet përpara 14 majit. Nëse do të kishte vazhduar gjykimi kësaj çështje, do të ishte pamundur që të vazhdojë gjykimi çështje tjetër. Okej. Okay. Dhe do të ngeleshim në këtë status quo ku jemi sot. Në lidhje këtyre dy çështjeve ishin se pa mbaruar njëra nuk mund të shqyrtohet tjetra. Okej. Okay. Kjo ka qenë. Jo domosdoshmërisht, po ekziston një mundësi. Atëre, sepse diskutimi që ka qenë ky, a do t'i japim, do t'i heqim gjykatës gjitha shkaqet procedurale për të mos ta marrë shqyrtim një vendim, sepse nëse ka një ngërç gjykata me vullnetën, dhe qoftë për shkak të presionit politik, mund të vendosit ta shtynë kohë dhe të ketë e ka justifikimin procedural për të thënë që nuk e shqyrtoi dot momentalisht çështjen. Pra, në një farë nuk është një tërheqje juaj, po është një absolutisht nuk është një tërheqje për të dhënë publikut të ta thjeshtojmë. Kemi kërkuar në gjykatë regjistrohen dy statute, statuti i korrikut dhe statuti i dhjetorit. Statuti i korrikut është regjistruar në gjykatë. Po. Okej, pushimi i çështjes sot lë fuqi në momentin që është bërë ankimi i plot për sa i përket atij vendimi nuk është regjistruar. Është regjistruar sot. Sot pra, po, po supozojmë në momentin e atij jo. Jo, në atë moment jo. Në këtë moment, duke qenë se vendimi në total është ankimuar. Po, ti tregojmë atë procedurën që e kishe me rak, ta themi fiksa ashtu siç është. Është drejt. Atëherë, statuti i korrikut ka hyrë në fuqi sot. Ah.
Pra sot kemi Partin Demokratike me ato ndryshimet e statutin e 17 në korrik të 2021, 17 korrik 2021. Po. E qartësojmë këtë. Edhe 11 dhjetori, për qënë... Jo. Jo. 11 dhjetori është në ankim. Nuk është, mund të shpjegoj, po të mbaroj rezultatet e pastaj. Ajo që ngelet për të regjistruar është ndryshime statutore të 18 dhjetorit. Ndryshime statutore të cilat ne për efektin që ka që prodhojnë mund t'i regjistrojmë në një moment të dytë. Do të thotë zgjidhja ishte të çdojmë kjo kërkesë, sepse ndryshime statutore të 18 dhjetorit në momentin që përfundon çdo proces gjyqësor në gjykatën apelit, mund të ridepozitojmë kërkesën në gjykatën e shkallës parë dhe të riregjistrohen në një moment të dytë. Pse se bëhet më parë këtë ivë? Sepse pse tentuat ju me këmbgulje që 17 korrikut dhe 18 dhjetorit ti bëni të bashkë? Sepse në momentin kur është depozituar ankimi, ishte më së logjikshme që të përputheshin dy bash të dy vendimet. Ja, ja, thuhet ashtu siç është tamam. Tash është tamam. Neve na përkon, po s'kishit arsye ju që të bëni të shtim pa dije në momentin kur ju veshkuat për regjistrimin e 17 korrikut. Prit një sekondë, se më prandaj duhet të vendosim gjërat në kohë. Dakor, dakor, kemi gjuar kohë. Kësaj pastrimi në objekt do të bëhet në 10 orë. Do jetë një debat shumë teknik me thënë drejtën, kupton? Por ne kemi tre avokatë normalisht. Do të kemi çik shumë teknikisht që politikisht është. E kam thjesht në kuptimin teknik. Nëse mund të ndryhet me shkak, duhet të thënë minimalisht. Ta po thon ato që ti kam thënë tash një vit në studio. Po ti i ke thënë politikisht, jo teknikisht. Jo, politikisht. Jo, ne kemi fal. Ne kemi shansin dhe rastin që ke ftuar avokatin këtu, sepse më se pikrisht pra, tani më në fund e kuptuam që vetëm ta juridikisht ta kuptojmë. Partia Demokratike është në Lulzim Bashës dhe kemi 17 korrikun. Po, no, vetëm se regjistruar, po pra, vetëm se si normë statutore. Për logjikën time, procedurale, juridike, ajo pyetje që po bëj unë kungul prapë tek ajo pyetje. Nëse do ishit korrekt proceduralisht, si të shkuat në gjykatë për regjistrimin e 17 korrikut, prisnit të bënit edhe regjistrimin e 18. Lëvizje taktike. Tani lëvizje taktike që ju doni të bëni për të futur në në qerfë, është madje është përdorur sot kjo, është e paramoralshme. Nuk po them që nuk është juridikisht e qëndrueshme, është e paramoralshme. Ti themi atyre njerëzve që mos i gënjejmë. Okay. Pastaj proceduralisht jam gjithë ditën unë, sepse ti dhe unë do shkojmë përpara gjykatës dhe me atë çanë që na ka dhënë mundësi kodi procedurës dhe ligji, neve do bëjmë lojën tonë juridike. Por politikisht dhe moralisht, politikisht dhe moralisht nuk qëndron. Që ta rikthej prapë kronologji? Vetëm ta mos e bëjmë shumë teknike se pastaj. Jo, është fare teknike, është kronologji. Kërkesa është regjistruar në gjykat, kërkesa për regjistrimin e 17 korrikut është regjistruar në gjykat me 13 dhjetor. Kërkesa për shtimin e objektit është në 28 dhjetor. Janë kërkesa, cilët janë depozituar para se të fillonte, para se të depozitohej kërkesa për 11 dhjetorin, para sa thidhej shorti. A po kjo pra, rezart se ta mbarim, ta marrim praktikisht, ta marrim më qet. Okej. Në aspektin procedural, absolutisht mund të lindje drejta palës për bërë një shtim të objektit të kërkesës në ose paksim, si jo të padis, po të kërkesës. Kërkimit, të kërkimit që është bërë. Pavarësisht se nuk ishte asnjë lloj baze në kuptimin e themelit. Ta shpjegoj pse. Nuk mundet dot që gjykata të marrë për të reflektuar dy vendime ose një vendim për dy kuvende për t'i reflektuar në regjistrin e partive që më pas do të merret ekstrakti. Nuk mundet të merret i vendim të thotë regjistrojmë vendimin e 17-s dhe regjistrojmë edhe të 18-s, është e pamundur. Mundem. Do duhet vetëm faktikisht që t'i themi pak se çfarë ka ndodhur. Sepse ishte shumë me sakt gjithë kronologjia, por do të themi diçka tjetër. Gjykata në dhomë këshillimi në shkallës parë, po flas gjithmonë, ka vendosur që mos ta marrë në shqyrtim në themel shtimin e objektit të kërkesës. Nuk ka vendosur. Ka vendosur, ka vendimarrje. Në dhomë këshillimi ka vendosur që ta kthej. Por tash ti themi sa juridikisht 11 dhjetori si pra nuk e ka marrë në shqyrtim në themel, sepse nëse do të kishte marrë në shqyrtim në themel, faktikisht ju nuk po themi nuk ju lindte fare drejta që të ridepozitoni faktikisht për ta regjistruar kuvendin e 18 dhjetorit. Nuk është marrë. Kjo është fakt. Por pra që ta themi këtë. Dhe kjo është shumë e rëndësishme, por nuk mundem dot që në një kërkesë të jenë dy kuvende në mënyrë që të regjistroheshin të dy kuvende. Është pikërisht këtu duhet të regjistrohet një kuvend dhe më pas tu është mund të lindet drejta më pas për ta bërë. Tu është truku që ja e një tjetër, jo, një tjetër, një ndërhyrje fat vogël. Kurse desha të them diçka tjetër edhe për kronologjinë, ndërsa të gjitha tentativet e tjera, pavarësisht un jam absolutisht
ka mendime totalisht, po themi, pavarësisht se jam ulur këtej, po i kam disa mendime në kuptimin, jam goxha skeptik edhe në lidhje me 11 dhjetor, po do ta shqyrtojmë. Diskutojmë më vonë, po. S'kemi ardhur aty. Dësa të gjitha lëvizjet e tjera që janë bërë, kanë qenë tërësisht thjesht për zvarritur procesin taktike. T'ia themi herë mirë qytetarëve. Pra, grupi, le të themi Alibek, ka dëmtuar të gjitha ta zvarris procesin. Pse? Që të fitoj kohë? Fiton të kohë. Në raport me zgjedhjet. O Denis, ja të shpjegoj dhe pastaj ja këtu flet. Sepse kemi dhënë që ta mbaroj këtë dhe pastaj do nuk do flas më, pak të për të moment. Ka dhe një precedent fatikisht shumë interesant nga KQZ-ja se lufta për këtë po bëhet. Lufta po bëhet se kush do të regjistrojë kandidatët në zgjedhje. Absolutisht. Pra këtë e dim dhe është e qartë për gjithë. Kjo është lufta për momentin paktën. Mendoj që është pak më thellë. Po flas afat shkurtër. Kjo është lufta. Kush do regjistrojë kandidatët në zgjedhje, dhe ajo është partia rezultare. Nëse do kishte qenë ky objektivi do ta mbani. Nuk po them që e keni objektivin ju, un po them kush është lufta momentale, është kjo. Në vitin 2019, fatikisht Bindja Demokratike u regjistrua si parti dhe kandidatet e saj, edhe pse kishte një ankim. Por, në ndryshim nga situata e sotme, midis tyre dy fraksioneve, po themi, të Partisë Demokratike, nuk ishte një bindje tjetër demokratike. Por ama, një precedent KQZ-ja ka, që e ka regjistruar kandidatet e bindjes demokratike vetëm me vendimin e shkallës parë. Po, edhe pse kishte një apelim për vendimin. Është shumë për të diskutuar, për të interpretuar. Por, duhet ta themi dhe këtë, dhe do tjetë shumë interesante pas kërkesës që do bëhet, vetëm me vendimin e shkallës parë, që nëse nuk do e të zgjidhur nga që unë uroj, dhe fatikisht e kam thënë edhe në emisionat e tjera, uroj që gjykata apelit, në absolute, minimalisht për këtë çështje, duhet të marrë vendim shkallës parë. Po më thoni që KQZ mund ta marrë precedent për ta regjistruar. E ka një precedent, ka vetëm me vendimin e zhukrit. 2019 po ka precedenti pra. Unë nuk them se është e drejtë apo nuk është e drejtë, nuk janë ka një precedent po. Një fjalë dhe pastaj te Hakon. Kaq e thjeshtë që këtu duhet ta bëj ekuivalent rastit. Vetëm një fjalë të lutem. Janë ekuivalent rastit. Lutem. Bindja demokratike është bindja demokratike është parti tjetër. Nuk thash që do ta bëjmë këtë. Bindja demokratike është parti tjetër. Nëse lutem, sa ta mbarojmë të kuptuar të 17-ën dhe 18-ën, 17 korrikun dhe 18-ën, pse nuk bëhen bashkë ato që thot Çaça. Imagjino pak. Ke një kompani, një SPK. Kjo SPK-ja hap një nip sekondar këtu, që ka me detyrim sepse bën punën aty. Po. Dhe tani, këtë nipti sekondar nuk e regjistron. Okej? Okay? Bën punë, por nuk e regjistron. Pas një muaj, dy muaj, këtë nipti sekondar këtu e çfuqizon, e pezullon. Tani, ti mund të thuhet, domethënë mund të duket pa sens, ama drejtë mori e hoqi nga këtu, e vuri këtu, e hoqi, e pati këtu, e hoqi këtu. Jo, sepse regjistrimi ose mos regjistrimi i këtij niptit krijon paso juridike për këtë pjesën tjetër. Dhe në rastin konkret, 17 korriku dhe 18 orë, duke qenë se janë dy kuvende që kanë marrë në shqyrtim çështet e tjera që i ka pasur. Çështje ndryshme nuk mund të jenë një. Po, mund të ketë një çështje që 18 dhjetori e hedh po 17 korrikut. Okay. Tani kjo çështje e 17 korrikut ka pasur pasoja juridike nga data 17 korrikut deri në 18 dhjetor. 18 dhjetori po thoni mund të shfuqizonte 17 korrikut, po jo ti bashkangjitë. Mund të ketë një vendim te 18 dhjetori, të cilin shfuqizon vendimin e 17 korrikut. Ndryshimin statutor të pikërisht pa disa vite. E kuptove se çfarë po duhet të shpjegoj? Atëherë, Haklej, tu u hodh ideja që dhe pasaj me avokatën do edhe i përgjigje, po me qënë se ju përfshi dhe juve, që keni një qëndrim edhe për tej aspektit juridik, tentativa, pra, qëndrimi dy jurizve që në i farë mënyre mendojnë që këtu ka patë një zvaritje pikërisht nga grupi Alibej për të quar qështjet për tej 14 majt. Tu nuk ka patë asnjë zvaritje nga grupi Alibej, madje, akuzat e Berishës kanë qenë ndaj gjykatës e po e mban pengrama. Tani sot pat një entuziazëm shumë të madh te mediave pranë rithemelimit, pranë folklorës, që u zbythet Alibeja, kështu ishin edhe titujt bombastik, dhe tani pasi e morën vesh, nuk ka më entuziazëm, sepse folkloria pretendon që zgjedhjet i ka bërë sipas statutit të 17 korrikut. Ndonë se statuti sot ka marrë fuqi ligjore. Po. Që të thotë dhe avokate që është grupin e punës. Apo jo. Tani, atër që ndronë apo është nul kongresin 1000 vjetorit? është nul. Pse është nul? Po është nul, pra sepse a i pretendon se e ka ba kongresin si pas një statuti që tani nuk ekziston juridikisht. Po. A i është nul? Nuk e tim base mere në konsiderat statuti si para 17 korrikut, atë që keni patur. Si mere në konsiderat? Para 17 korrikut. Si mere në konsiderat? Pra, kërkesa e grupit
të avokatët Partisë Demokratike, sot ishte për folkloristët. Hajde, të bëjmë thirrje së bashku gjykatës, ta përshpejtoj procesin e ankimimit që kishin bërë 100 maj, ta zgjidh gjykata përfundimisht para zgjedhjeve, të bashkohen demokratët të hyjnë zgjedhje. Po pse shtyn 5 herë gjyqin në apel këta, zotrinj? Sipse shtyn 5 herë, në të cilët 3 herë ka qenë i smur avokati i grupimit zotit Alim Bej. Kemi shëndet ligë. Tre herë, po me mon, unë për rifrazoj gjukatën, unë nuk jam as mjekë. Po pra, tani, avokatë, tre herë, tre herë, tre herë ka qenë i smur aji. Unë të dëgjova, tani, do të dëgjosh ati mua. Ti të që nuk kam pas interes, unë të dëgjova, da shumë të dëgjosh ati mua. Oke, pëse se kam bërë? Berisha e fëllëtore ka pas taktike në vetë. Taktike e parë ka qenë për ta marrë në dhunë. Po në të dëgjova tani, po të dëgjova. Po më zbëj shërë musim kotë. Unë të pysë për lullet, më zbëj shërë musim kotë. Po më zbëj shërë musim kotë. Po ka pas taktike e parë për ta marrë në dhunë. Oke, vazhdo. Nuk e mori. Oke, oke. Pati taktike e dytë të zhukrit, i qëri për mua ka bërë vepër penale. Oke, oke. Sepse ka bërë një vendim. Po, po. Si shka patur drejt të bëj një vendim të til, thjesht ka qenë në tërë për të certifikuar partinë e re politike, për mua është në bivendosje, që atë, këte e ndanë gjukata se ndajun, dhe së fundbi, dhe së fundbi e bërin me blerje, përdori oligarkët, përdori platori në Kosovës, Babalen, dhe dështoj me turp gje. Në një emisioni thashtë, e pëse u smurë të të rejë, o asgan, platori i Kosovës dështoj me turp, për të blerë, dhe dhe mi sekonë, se u smurë të rejë këta, o asgan, si është mundur. Komendinë e smurë të rejë, Mikulovskët, e kemi më pas, dështoj me turp, smurë të rejë, tani këta, do të më interpretosh më vona. Tani e këta në bargësim, që të zeka nuk të ruaj. Pra, sot se ishte për kate e sot? Ti bëjmë thirje, folklorizme, folklorizme, rithemelimit, hajde, ta bëjmë gjyqin në gjyqat të apelit. Oke, zote kam klubi, po. Zote kam personale. Atër, qëndrimi se ka patur tentativ për ta zvaritur, ka baza për jo? Rikëthemi, bëjmë një analizë, e majnë me shënë që kishim qëllim për ta zvaritur. Po. Oke? Qëllimi për ta zvarritur do të disë në kontekstin e një mbajtje pengë situatës si që është aktualisht për ta shquar dhe një zgjedhje. Me këtë status quo, po. Oke. Nëse do të kishtë të kjo qëllimi, a do të kishtë me interes të vazhdo një gjukimin asë qështë dhe ta rikëthe një gjukat shkallës parë? Jo ta the mund. A të takte përgjigjen? Po. Oke. E para një ka një lapsus të voglë, nuk ndoshta e bën për qef, ose ndoshta këshu e di. Gjukat e shkallës parë, qësepse thatë, a i 17 korriku është depozituar sot, sot ka marë formë ligjore. Në fakt, gjyqtarja ka thënë, do me thënë që unë 17 korriku në një, pa e thënë në terma për ta kuptuar gjithë, nuk e thënë juridikë, një jetë si 17 korrik, do me thënë ka efekte ligjore, por nuk pranohet shtimi i padis për 18-orin. Pra ndaj, të thësh do me thënë që nuk ka, po përta, të flasim juridikisht, pra ndaj, si 17 korriku, si 17 korriku, nëse do flasim juridikisht, më letë bëj dy shërimi. Ok, regull, dako. Sepse jam më i njohur me tekstin e dokumentarë. Jo, jam dakor, pra atë pjesë ti e avokati. Shqy që ti nuk usëmure, usëmurën vetëm ata para te. Ok. Se të gjithë si batrinë, me s'kishin qatë dënin. Sepse na usëmure shpesh do t'i Sefa ka qenë, a? Sefa ishë shëndet likë i shpesh, po, ok. Atere, të në vendimi i gjyqtarës e para punës, një vetën kuvendin 17 korrikut dhe nuk shprehet fare për kuvendin e dhjetorit. Po këtë të thash, pra? Ta shtojmë në rendë kronologjik? Po, oke. Dhe se ta shtë do bëjmë debat avokatës dhe këtu nuk... Jo, pa ta zhjë politikën, po. Janë disa gjërë që s'ke zhbërë asë debat, jo. A, zhbërë asë debat, pas. Atere, logika është t'ilë. Tënë proceduralisht, në moment që ti bënë një kërkes për shtim objekti, gjyqtarja nuk mund të shprehet me në dhëmë këshillim. Êshtë dëryruar të aktojë seansë përgatitare. Êshtë taksative, ka kodi për dëryruar civile. Dhe problemi është që kjo halkë nuk ka ndodhë. Gjyqtarë nuk ishtë asni penges, të aktojë një seansë përgatitare, të mërë të një vendim të nërmjetëm. Po se kur ti kështë e bërë të dyja, do këti ishtë e toni? Do kështë ankim, po të kështë e bërë të dyja. Po pra atë, po nga ana proceduria, po nga ana proceduria, si ku ndurthoni juve, do kështë e pasu një penalitet, do ishte i penalizuar. Nëse do të kështë e rëzuar, 18 vjetori, normalisht ju do në konë. Nëse do të kështë e rëzuar në momente e shtimit... Qoftë e dhe në themel. Se do kështë e dy momente, do të rëzonte si shtim objekti, do ishte vendimin dërmjetë në cilë ankimohet veç mas. Normalisht. Dhe do të kishte pasaj rëzim të themeli që do të ishte për shkak procedurial. Po, oke. Angana procedurial edhe njërë, ajo zonja, Vlerë Namuça, ka gabuar. Dhe ju shkuat në apel. Pyetja ime është, në qëfë se... Jo se po të dhe nga kontekste, nga kojnë nga dojnë njësa bisede. Po të thëmë në qëfë se do të kishte pranuar, do ishte në regull?
Po nuk është çështja a do ishte në rregull. Po pra. Se thelbi i diskutimit filloi nga fakti a e shtyt apo e zvarrit apo jo procesin. Vare, dakor, kjo është kjo është tema. Kjo është tema që kjo është tema që kuptohet me publikun tani se tema nuk është teknik janë shumë vështirë. Nëse vendimi i gjykatës është i drejtë apo jo. Po pra, po. Po marrim rastin që ne donim të zvarrisnim vendimin e gjykatës. Po, pikrisht pra, pikrisht. Kishim për qëllim ta zvarrisnim. Po, okay. Me politikë është ose s'kanë. Okej. Kishim mundësi që këtë gjykim ta kërkonim shqyrtim themeli, luftonim që kjo çështje të rikthehen gjykatën në shkallën e parë. Bukur. Nëse kjo çështje do të rikthehen gjykatën në shkallën e parë, a do të kishte mundësi gjykata apelit ta shqyrtonte vendimin e zhukrit? Jo, nuk do kishte vendim. Do thotë ne do e kishim arritë qëllimin duke bërë këtë proces gjyqësor. Po dakor, pra dakor. Do ne kishim më të thjeshtë ta zvarrisnim procesin, do ta mbanim peng të gjithë zgjidhjen. Sa tash bllokoni duke shkuar në gjyq dhe duke bërë gjyqje. Do të thotë vetëm pranoni që sot e keni zhbllokuar procesin. Jo, absolutisht. Jo, po prit se ka një ile, prit, prit, do Denis, Denis, më fal. Zhbllokuar pra Denis, një sekond. Dhe se ne nuk e dimë se çfarë vendim, se sot këtu prit, prit nuk pati vendim. Sot është rrezuar. Jo, sot rrezuar. Ka vendim për pushimin e sot rrezuar. Do ali bi. Ka pushim çështje. Ka vendim ka sot. Vendim, jo, pra jo, nuk është ashtu siç e thon juve. Si është? Jo, pra nuk është ashtu. Pra dëgjoj pra. Sepse sot kishte pushim çështje për shkak të tërheqjes tuaj. Sot vendimi i gjykatës. Lutem tani. Ti nuk e di se çfarë vendimi do merrte nëse ti nuk do tërheqeshe. E dieti çfarë vendimi do merrte gjykata? Jo. Çfarë vendimi? Cilat ishin versionet? Çfarë mund të thotë gjykata? Gjykata mund të pranonte, mund të pranonte këto. Edhe presupozohej atëherë domethënë që vendimi 17 korrikut dhe 18 dhjetorit bëheshin bash e detyronte gjykatën në shkallë e faktit që të regjistronte vendimet. Por nëse po nuk Okay. Shumë e thjeshtë të bërë. Nuk është... Thjeshtë është pushuar çështje në apel. Në... Sepse kanë hequr dorë nga ankimi dhe ngelet fuqi vendimi i shkallës parë. Mbyllët historie, gjithë tjerë pas taj mund të mundur që gjykata apelit pranoj se objekt një dikim që së shmanë në gjykatës parë. Statuti i 17 korikut është ligjor sot në fuqi. Dhe bie këto alibi. Nëse të të kthejmë politikisht në pjesën e dytë, po vetëm... Jo politikisht, shka të politikisht e juridikisht. Po pra, po pra, atëherë, avokat edhe jenë, për t'i thënë problemet asit të pjesë teknike. Nëse qëllimi jo ndo kështë qënë për të zvarritur procesin, e kishim mbar peng këtë procesin deri në vitin e kishim mundësi ta bëni deri në ose bëni dot të bëni sa mund të ndërhyj diçka sepse do të gjeni të bëni një gjë që s'është e vërtetë më. Por mos qen vetëm thjesht. Ose bëni dot më. Po në aspektin teknik edhe po bëni dot dik. Se ka gjykatë të lutem sa një teknike ka rri. Ne kemi qenë në akuzë dhe mi se ti më bëjmë lojë një pyetje shumë shumë rëndësishme. Sepse quhet objekt i gjës së gjykuar më, nuk është e njëjta gjë më zotëri. Flasim pak më radhë vetëm diçka. Me të drejtën, kjo lloj lëvizje qoftë edhe taktike, siç është quajtur nga gjithë, po themi personazhet kryesore të grupit Alibet, ka dhe një problem tjetër, ka ardhur si pasojë një presioni, quajeni pozitiv, negativ, edhe brenda vetë grupimit. Të Alibet. Po. Edhe aty në uret nuk janë aq qeta, më thënë drejt. Pra, po shikohen sepse ka tratativa për lëvizje, për blerje, shitje, etj. Pra ata deputet presin në farë mënyre... Në një farë kuptimi kanë një presion... Më, më kalo pak në listën e deputetëve, po. Në mënyrë që të kemi një vendim gjykate përfundimtar shterus që ta zgjidhë këtë lloj problemi se kush duhet ta drejtojë Partinë Demokratike. Ka një presion edhe brenda grupit Alibet. Madje po të shikojmë ka pasur goxha. Ja ku ja ku jemi. Tani po. Me thënë drejtën, këta nuk është se janë të gjithë më tani se tu janë kanë lëvizur shumë situata po. Tet pa vendosurit, po. Petri ndota, po. Paka shumë ka lëvizur goxha situata tashmë jemi. Përveç atyre që janë përjashtuar, ja, nën deputetët e përjashtuar nuk janë në këtë listë. Po, kjo është një situatë tjetër. Po edhe brenda këtij grupimi, po marrim më qenë këto 15. Ja ju po thoni tek këta 15 ka presion që duan të dinë se si. Jo, të ti jepet. Atëherë dalim tek teza që drejtim në kuptimin që teza që këta e kanë bllokuar qëllimisht deri tani dhe dashur të kuar të zhbllokohet situata. Dashur ata ka thënë disa herë këtu në TV report. E gjitha kjo është bërë. Edhe çështë momenti që fatikisht iniciativës që mori zoti Saljani, fatikisht për të pasur majorancën e grupit parlamentar. Dhe gjithë kjo situatë është më tepër, ose kjo lloj taktike që ka pasur edhe grupi i Foltorës, po marrim, zotë Berisha, pa? Ishte për të kontroluar jetën parlamentare, aktivitetin parlamentar, sepse jemi bërë, faktikisht janë bërë gjithë qesharak. Tani një pyetje pra, kam, se këtu do flasim politikisht. Në parlament, duke sulmuar njëri tjetrin, janë bërë tërësisht qesharak, pra deputetë opozite. Kjo që ju ta mbaroj këtë ku e kam. Janë 59 deputetë. Është një majorancë, më fal, një opozitë goxha, goxha e madhe, goxha e konsiderueshme. 59 pa LSI, në? Dhe duket sikur janë 10 apo 12 aty në parlament, duke qenë se hahen me njëri tjetrin dhe përleshen me njëri tjetrin. Duke zbuluar tre parti. Nuk ka aktivitet parlamentar i cili të jetë produktiv, po flas. Këtë rendiment, se nuk është problemi këtu. Dhe gjitha për këtë e kujt është?
në rastin konkret, gjithë situatës që është krijuar. Dhe këtu është problemi, sepse nuk është puna, edhe kjo ka qenë e gabuar, edhe kjo taktikë për mendimin tim. Edhe nëse do të kisha marrë majorancë në grupin parlamentar, po themi do ishte shkarkuar zot Ali Bej, faktikisht këtu nuk përsërit nuk do e bashkonte partinë. Nuk është se e bashkon partinë. Jo, mekanikisht bashkohet ajo. Jo, nuk e bashkon partinë. Thjesht do kishim një kontroll tjetër që do të kishim në parlament, faktikisht, dhe për të pasur të gjithë ato lloj aksesi. Okay. Grupi foltorës në lidhje me për ta mbyllur të pjesën e parë që ishte hapsirën, me minutat apo me avokat, keni patur presion nga deputetët për ta zhbllokuar situatën se këtu u pranuaj që ju kishit hapësirë për ta çuar në kalendar greke, sot thatë duke u tërhequr e zhbllokut procesin dhe tani ne jemi në presim vetëm një vendim apeli. Zero presion. Por nuk i pyeta ju. Zero presion. Zero presion. Avokati është profesionist i lirë, nuk son presione nga grupi i deputetëve. Avokati thjesht realizon porosinë. Po mund ta bëj edhe një pyetje pak provokuese nga deputetëve zotërisht. Nga se u ndriçua aty që thatë sot është momenti për ta zhbllokuar këtë punë. Ishit edhe ju të shqetësuar pak është fatin e PD-s. Para punës prezumoni që vendimi është marrë sot. Ndërkohë që mund të jetë marrë një kohë shumë më të hershme. Po. Sigurisht, sigurisht, patjetër. Siç është vërtetë. Pra vendimarrja juaj mund të jetë marrë disa ditë më parë ose javë më parë dhe keni ardhur sot tek seanca që kishit dorëzuar. Sot produkti i cili mund realizohet vetëm sot. Jo, pikërisht pra, edhe për ju ekzistonte shqetësimi që PD nuk mund të zvaritet në këtë fazë. Sigurisht, është, më thënë, mos kujtoni se është një debat 24 orësh dhe u zgjidh në 24 orë vendos. Është debat i gjatë, ka pas pro dhe kundra nga ana juridike, pro dhe kundra nga ana politike dhe në fund fare u arriti një vendimmarrje. Ka prevaluar pikërisht. Që ishte vendimmarrja më e logjikshme dhe më praktike në sensin e zhbllokimit të situatës. Kurse mora vendimmarrje përpara një jave, pse thuat me shkencë zyrtare, nuk prisit datën 17. Do një të shkojnë me patjetër në seancë. Kush do në seancë të shkonin? Po jo, më çojnë edhe përpara ti, ai depozitoi përpara, s'kishte nevojë fare të shkojnë datën 17. Cila do ishte diferenca? Datë seanca, po them do bëheshe. Nuk ka ndryshim. Nuk ka ndonjë diferencë nga ana praktike. Nuk ka sistemi domethënë që juve ishit të bindur që sot gjykata edhe pas faktit që urrëzoi ankimimin që bëhet kundër gjyqtares. Edhe ajo taktike ishte. Po pse thoni që ju i sot kishit të bindur që gjykata nuk do të jetë drejt në atë në ankimin që kishit bërë. Pas më thjesht kjo. Pse kjo është të gjitha rrugët, pse kjo është drejt, të çojnë atë kjo drejt. Të gjitha. Ku e din ti çfarë vendimi drejt të gjykata? Pse mendon se mendoni domethënë që edhe kur gjykata nuk u jep të drejtë, juve duhet të dilni me patjetër si flamurtarët e situatës. Shikoj se po e bëjnë për ju. Po kë po e bëni? Se po ta kishit bërë për demokratët juve, nuk i kishit hyrë fare kësa historie. Që bërë për personalisht ata, se ju jeni, si ku sekundën ne. Më lërë të përgjigjem. Në të përgjigjem. Dhe probabiliteti në gjykimin tim, dhe kjo është gjykim jo politik. Okay. Ndërmjet vendimarrjes që mund të kishte gjykata apelit në lidhje me rrëzimin, pranimin, apo kthimin për rigjykim, në probabilitetin më të madh çështë do kthehej për rigjykim. Sidomos kur është për procedurë. Dhe këtë rast ishte, diskutimi është, a ja vlen ne të riskojmë që kjo çështje të rikthehet për gjykim? Dhe ju vendoset mos riskoni. Kjo pra është logjika, zoti Kupi. Në asnjë moment. Logjika shkon në tezën e çatës që ka një shqetësim që kjo çon një. Ja heqim këtë mundësi gjykatës dhe ta shbëjmë ska demokracisë ka shëruar. Pastaj se kush do të ishte vendimi i gjykatës, askush nga ne nuk mund të. Pikërisht pra, ju hoqë të riskun e zvarritjes. Probabiliteti ekziston që ai vendim të kthehej. Denis, nëse mund të për ta mbyllur ose jemi në pjesën e parë. Tashmë kemi vetëm një proces në gjykatën e apelit. Po. Është vetëm një proces. Po, ai që pritet. Që pritet. Pra është i cili do t'i japë një përgjigje përfundimtare situatës në PD. Duam apo s'duam, është vendimi i formës prerë, mbyllet historia. Dhe ajo që është e rëndësishme është kjo. Si ka mundësi për mendimin tim të paktën në gjithë këtë interes publik të jashtëzakonshëm, por edhe të impaktit publik që ka opozita në Shqipëri, po të kemi parasysh që bëhet fjalë për opozitën, pra Partia Demokratike është më, po themi, po gjysmë e Shqipërisë më e madhe, po themi opozitës në Shqipëri dhe ka një impakt kaq të rëndësishëm publik dhe si ka mundësi që gjykata këto nuk e merr parasysh. Madje për mendimin tim do duhet që edhe këto gjëja fatikisht të ndryjë në mënyrë për ta përshpejtuar këtë proces. Është kaq e thjeshtë. Madje po bëj një paralelizëm, do thoja ndoshta jo, edhe banal. Nuk ishte kaq e thjeshtë përderisa ishte ky proces paralel. Jo, tashmë nuk ka lidhje me këtë. Nuk do kishte lidhje fare për mendimin tim. Ska fare. Avokati tha që pa u bërë një mos nga proces, nuk është vërtet. Apeli nuk po jo, pra ke gabim se s'ka lidhje. Ajo që po thotë ai, nuk kisha të shpërndarë. Ka një farbazë në rastin konkret në mënyrë që
ti heqnim në thonë zonë, nuk që mund të quhet alibi, po po themi, ti heqim alibin gjykatës që shikoj se ne nuk e trajtojmë këtë çështje dhe nuk pa mbaru këtë. Po hoq kjo. Kemi një, a ekziston mundësia që para zgjedhjeve minimalisht të brenda shkurtit të ekzistojë një vendimarrje gjykatës apelit dhe zgjidhim këto probleme përfundimisht? Okay, gjykatat janë krijuar për të zgjidhur konfliktet dhe mosmarrëveshjet. Jo për të krijuar, jo për të gjeneruar konfliktet. Tashmë në këtë moment gjykata e apelit po gjeneron konflikt për mendimin tim, nëse nuk e bën vendimarrjen të shpejtë në një kohë të absolutisht të shpejtë. Në mënyrë absolute. Akuza ka qenë. Çfarë pengon? Akuza ka qenë sistematike mbi. Mbaroi akuzën, më kemi një proces tashmë. Tashmë gjykata e apelit e ka gjithë kohën e nevojshme të marrë një vendim. Nesër. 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 Çfarë problemi ka? 5 minuta. Avokat, sot grupi avokatëve të Partisë Demokratike i ka bërë një pjesë tjetër. Hajde ta përshpejtojmë procesin. Por ndoshta edhe pjesa tjetër nuk ka interes. Mund të jetë interes. Rrezon çdo alibi si. Edhe kjo mund të jetë, por rrezon çdo alibi kush po i shpërndan pjesës tjetër. A ka interes pjesa tjetër? Kush është Pentarama? Edhe kjo mund të jetë. Nuk e heqim. Kush është pala e interesuar që vendimi i gjykatës apelit merret? Kaç thjeshtë. Të dyja palët pra. Jo, edhe PD-ja. Ato që janë më të interesuar, dukush janë Berishës. Më të interesuar janë ata anëtarët e thjeshtë. PD-tarët e thjeshtë më të drejtë. Po fultohesh Berishës. Kurse këtu pastaj kemi vetëm grupe politike. Se shkojmë në vizitet dhe rikthehemi te kjo temë duke dëgjuar qendrimet e palëve, kemi dy qendrime në fakt interesante, është Berisha dhe Saljani, por në pjesën e dytë dhe tretë pas pak. Rikthehemi në pjesën e dytë të emisionit për të folur për atë çfarë do të jetë fati i Partisë Demokratike. Pak a shumë në këtë pjesë të parë kemi disa pika të qarta që besoj nuk kontestohen nga askush. E para që deri tani në gjykatë i regjistruar sekretari i PD-s është Lulzim Basha dhe në gjykatë sërish statuti në fuqi i kësaj partie është ai i 17 korrikut i mbledhur sërish nga Lulzim Basha. Apeli ndërkohë ka mundësinë që të vendosë nëse statuti i miratuar nga Berisha në Kongresin e 11 dhjetorit do të prevaloje se do të mbivendos statutin e 17 korrikut duke hapur më pas rrugën dhe ndryshimeve që solli ai Kongres me ardhjën e Sali Berishës, po ose jo. Kjo mbetet e vetmja dilemë tashmë për sa i përket fatit të Partisë Demokratike. Përpara se ndjekim Berishën, vetëm shumë shkurt avokat, dy janë qëndrimet që mund t'ia gjykata apelit. Një, të lënë në fuqi, besoj, vendimin e gjyqtarit Zhukri dhe automatikisht partia më pas do kishte kryetarin Sali Berisha, apo jo? Dhe dyta të rrëzoi vendimin e gjyqtarit Zhukri dhe çdo të thoshte në atë rast ta pushoi, ta rrëzoi. Ja më shumë se një rast, më thonë versioni vendimi i parë i mundshëm gjykatës do të ishte që të lindë fuqi vendimi i gjyqtarit Zhukri. Po. Vendimi i dytë aty mbyllet çështja pastaj kryetari do kishte Sali Berisha. Ka dhe kthimin e çështës për gjykim. Po, sepse në aspektin procedural, vetëm diçka Denis, vetëm thjesht për ta. Në aspekt ka një problem shumë të rëndësishëm. Partia Demokratike aso kohë, pra po e marrim grupime Libej tani se kështu po e quajmë, faktikisht ka bërë një kërkesë për 100 palë në proces. 4. Po po them një. Po mjafton një. Po të marr një. Për 100 palë në proces. Për 4. Për 100 si person, në aspektin juridik quhet person i tretë. Pra po qen palë interesuar si person i tretë. Në këtë kërkesë ato kishin bërë, sepse pozicionohesh interese normalisht, sepse po depozitoje një statut i ri. Minimalisht për këtë fatikisht do të kishte një vendimarrje. Nuk ka fare qoftë edhe vendimi ndërmjetëm. Dhe jo më kot, fatikisht u pranua ankimimi që bëri ky grupim. Po. Të cilët duhet të jenë pa. Pra, nuk është vetëm kjo, kjo është dhe një nga po themi probabilitetet më të mëdha, ekziston fakti që mund të kthehet çështja. Okej, okay, pikërisht. Por në gjykim, duke u bërë pal, po pra, po vetëm ke një gjë. Më jep tre variante nga avokati, lutem. Varianti i parë pra të lënë në fuqi vendimin e Zhukrit dhe automatikisht partia i takon Berishës. Po, të rikthejë çështën për rigjykim. Po, çështë që do të thoshte sërish të prishet vendimi i shkallës parë. Një sekond, në rast se kthehet çështja për rigjykim do të thotë ende e paqartë. Patjetër. Vendimi i gjykatës së shkallës parë. Dhe gjykoj edhe është nul vendimi i gjykatës së shkallës parë. Dhe gjykoj edhe një me trup tjetër. Gjykoj edhe një me trup tjetër. Dhe kryetar kush mbetet? Lulzim Basha. Vazhdon Lulzim Basha dhe e treta është pushimi i gjykimit. Që do thotë
Ka një problem procedural. Pushimi i gjykimit do të thotë që vendimi i gjykatës klasë parë bëhet nul, nuk ekziston dhe gjyqtar, domethënë kryetari ngelet vendimin bash. Okej. Pra në tre variante, dy shkojnë në favor të Bashës dhe një në favor të Berishës. Edhe pushimi i gjykimit ka ligj, po themi në kuptim se leta ndiejmë meqenëse u futën tashmë në legitimitet në politikë të jo dhe në logjikën e gjyqit themelit me pal, domethënë. Qartë, qartë. Teknikisht vendimi që i disponimi i ankimit ka bërë një analizë saktë, se thotë në të gjitha rastet, subjekti kërkues është subjekti i Partisë Demokratike. Do të thonë, të dy palët janë palët një ditë subjekt. Po më pse flisim me palë kur keni shkuar dhe keni bërë një gjyq pa palë? Vet arsyetimi i zotit Zhukri, gjyqtari Zhukri, thotë që ky është një gjyq pa dinjë njohje ku nuk ka palë. Ju doni me patjetër që t'i vini palë. Kjo është diferenca. Po kjo pra është diferenca dhe unë proceduralisht, po them, zoti Zhukri, proceduralisht, zoti Zhukri ka vendosur drejt arsyetimin, sepse thotë unë thot kam përpara një dosje thot që nuk ka pal. Kjo është një padinjoje. Unë jam një lloj pritetor. Kush është kërkuesi? Unë kam një lloj Partisë Demokratike. Kush është kërkuesi? Po ky tjetër çaj ishte jam me vulje me gjitha? Kush është? Po dhe unë dal nesër jam unë Partia Demokratike. Ky është edhe ti nesër dal tjetër. Ai gjykim nuk shon. Ne po flasim se shpikërisht për legitimitetin, a mund të legitimitohet ky komision për të shkuar në gjykatë? Atëherë ti çaçe, më kishe gjithë drejtën e Zotit që ishte Partia Demokratike, në hidhje në gjyq themeli mua, më padisje dhe kërkoje nga unë sa ashtu kisha unë antar kisha aty në atë kuvent 4000 firma urdhoja ku i ke 4000 që është rëndësishme të disë është për të bëj gjykim po themeli ja ky gjykimi themeli tek qendrimi i Berishës gjykimi themeli më një herë me jo një padi një gjykim padi se çfarë ka thënë Berisha sot për sa i përket asaj që ai e cilson tërheqjet të Angelet Alibeajt. Edi Rama ka marrë peng vendim në gjukatës dhe nuk lejon regjistrimin. Ali Basha, apo quj si të duash, në asë një vend të botës, as kush përveç në drejtësinë e Edi Ramës, nuk mund bëhet palë në një proces në cilin nuk ka qenë palë. Ali Basha ka të drejt, a ju dhe çdo qytetar, të shkoj në gjykatën e faktit dhe për çdo objekcion, dokument, prov, të hap një proces të ri, por jo të bëhet palë në një proces që si qëte palë, duke u tërhesh nga kuvendi 18 vjetorit, nga kuvendi 2000 bëjnë 5200, Ali Basha de facto pranoj kuvendin e 11 vjetorit. Haklej? Qendrimi i Berishës është që pala tjetër e pranoi e njëjta gjuhë që ka përdorur Berisha që nga fillimi i lëvizjes së tij, që e kam për demokraci, e kam për ju, në fakt e ka për hallën e vet personal. Berisha e ka kuptuar që nuk mund të bëhet kryetar juridik, statutor, moral. Prandaj bën gjithë këtë ushtim, imponim për të imponuar me blofe, me intriga, siç ka bërë edhe me Saljanin. Bën tani edhe presion gjykatës Shkot. Tani, fakti është fakt. Gjykata apelit do jap një vendim. Po, por në qovë se jep të drejt Berishës, bie gjithë ngrihina. Të gjithë këta deputetet e Alibeajt duhet të shkojnë të Berisha. Partia Demokratike e Shqipëris ka deklaruar që njef vendimin e gjykatës. Okay. Dhe po i njef vendimin e gjykatës dhe po duron leadershipi i Partisë Demokratike me gjithë lloj me gjithë ato lloj akuzash që i hedh Sali Berisha, nga mjesi në darg, nga Selia ku është ngujuar, që e ka uzurpuar me dhunë dhe mendimin e Zhukrit. Pra aty është i paligjshëm, se ti s'na ke bërë asnjëherë pyetjen, a ka dëshirë Berisha të bëhet kryetari i ligjshëm? Asnjëherë Sali Berisha nuk është bërë kryetari i ligjshëm. Si asnjëherë. Asnjëherë. Që kur ka ardhur në fillim? Po flet për 32 vite apo për tani? 32 vite. Po, i ka përjashtuar rënd. Njëri pas tjetrit 100 grupe kanë dalë nga Partia Demokratike. Kur e ka zbatuar statutin Sali Berisha?
As të herë s'ka zbatu statut, as s'ka mbledh kërësi, as s'ka mbledh këshillë kombëtar për t'i përjashtuar. Unë nuk di as një kryetar, pse kush e zbatoj, as nga kryetarët që ju keni patur, se ka zbatuar statutin nën për nën. Si, nën për nën. As ai Eduard Selami, as Tritan Sheu, as Lulzim Basha, të gjithë kanë probleme me... Kush ka pyetur për statutin dhe të 32 vjetë në parti. Hera parë që është folur për statutin, është pikërisht kërky ndërgjegjësia e Partisë Demokratike. Më shumë është folur për statutin përndryshe për kushtetutën. Ku ka ndodhur ndonjëherë? Prandaj Partia Demokratike, për herë të parë, po zbatohet statuti, kryetari i saj Lulzim Basha ka patur një mision për ndryshimin e identitetit të Partisë Demokratike, për ta kthyer nga lëvizje në parti politike, me identitet të qartë, me program të qartë, me doktrinë ekonomike të qartë, me strategji politike, me filozofi politike, sepse Partia Demokratike s'ka pas filozofi politike. As doktrinë ekonomike, ka qenë një filozofi oportuniste. Kush të vinë, ta përmbysim regjimin, sepse s'ka gjë më të bukur se sa ta dëgjosh tani pas 30 vitesh. Fjalimin e 4 janarit, të ndonjësh, apo jo? Po. E njëjta filozofi është. Dhe këtu është problemi tani. Aty ka lu për plasje brezash. Tani për Katowice ka mbaruar, ka vdekur, ka ngordhur. Breshizmi ka vdekur. Dhe Partia Demokratike do të thotë Parti Demokratike Politike. Dhe gjithë qëllimi është për ta penguar në misionin e platformën e saj, sepse nëse biseduam për 18 vjetorin, aty ka një platformë të Partisë Demokratike, të certifikuar nga ndërsia e Partisë Demokratike, e një pjesë e mirë e kësaj platforme është votuar edhe në Parlamentin e Shqipërisë. Po, i kemi thënë disa herë, vetingu i politikanëve. Po nuk është në fuqi ai statut. Vetingu i politikanëve. Po. Ai statut nuk është në fuqi. Dakor, dakor, po. 18 vjetori është problemi pra. Është në ajër. Po, këtu është problemi pra. Presim fatin e PD-s. Po, këtu është problemi pra. Sepse berja e shumicës me rregulla. Dhe rregullat fillojnë nga berja e shumicës me rregulla. Berja e shumicës me rregulla, se rregullat fillojnë nga partia jote, nga shtëpia jote. Po berja e shumicës me rregulla. Tu fillon loja. Vetingu politik. Po. I politikanit. Po. Despionizimi. Hapja dosje të plota, zbarja lëvizjes studentore dhjetorit, sepse është marrë peng lëvizja studentore dhjetorit. Rrëzimi i miteve të rreme. Rrëzimi i kultit të individit. Nuk i pëlqejnë ta. 30 vite në vend të gërmadhave të diktaturës kemi ndërtuar neodiktaturën. Shiko, këto janë çështjet e Partisë Demokratike, ose qytetarët janë distancuar me kohë, me mite, me gjëra, nuk duan t'ia dinë shumë. Si, nuk po të pyesësh sot mitin që ka Partia Demokratike për Berishën, qytetari absolutisht nuk e ka fare. Si, këto janë çështjet e brendshme, Haklej. Ju po thoni që Basha është ndryshe, pse është ndryshe? Po është ndryshe Basha nga Berisha. Basha po ndërton një parti me njerëz të lirë, një parti të lirë. Po ndërton euroatlantike. Basha është i pari politikan që kërkoi ndarjen me non gratën. Non gratën Sali Berisha e non grata të tjera. Partia Demokratike është parti euroatlantike, e ka në statut. Po atë e ka patur dhe Berisha më këto në statut. Si, ato thoshte. Po ka patur Berisha derisa ka më ka patur në statutin. Në momentin që edhe tek statuti 11. Në momentin që po. Në logo. Në momentin që Shtetet e Bashkuara të Amerikës e shpallën non grata Sali Berisha ndryshoi qendrim. Dhe motivacioni i shpalljes non grata është më i rëndë që Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë ndërmarrë ndaj një individi dhe familjes tij. Mos t'i themi aty jo, që kemi qituaj pra minim demokracisë. Po, pengim të drejtësisë. Shpërdorim të fondeve publike dhe pasurimin e familjes biologjike e aleatëve politik. Rrezik për shikojin kombëtare edhe të Shqipërisë, edhe të rajonit, edhe Shtetit të Bashkuar të Amerikës. Ka motivacion me të rënd? Dhe të rëndë të thuet të bashkohemi ne me non gratën, jo zëtri. Jo, mos të mund, ju bërë së dorin. Jo, të tjerë. Nuk më intereson mua shumë se zhvillimin brenda Partisë Demokratike. Ne po diskutojmë brenda Partisë Demokratike. Partia Demokratike do të ketë majorancë për opozitë. Partia Demokratike e udhëhequr nga Lulzim Basha është sot partnere e Parlamentit Evropian. Është partnere e Shtetit të Bashkuar të Amerikës, partnere e Anglisë, partnere e Gjermanisë, e Bashkimit Evropian. Pra është interlokutorja e euroatlantikëve. Okay. Kurse Foltoria është në izolim të plot juridik, politik, diplomatik. Okay. Është gujuar aty në kohë. Mendimin të kjo përplasje tashmë. Tani, okay, dëgjova me shumë vëmendje. Për mendimin tim, investimi më i madh që ka bërë ndonjëherë Sali Berisha dhe në të njëjtën kohë edhe faji apo gabimi më i madh që ka bërë po Sali Berisha e ka emrin Lulzim Basha. Pse? E thënë kështu është
që e gjithë, le të themi, karriera politike e Lulzim Bashës, ka ardhur për shkak të këtij njeriu. Ne, që kemi në Parti Demokratike 25 vjet, unë të paktën, kam hyrë fëmijë aty, pa? Ditë të them, dhe më thënë që në 2004, në verën e 2004, ku ka ardhur Lulzim Basha, nuk e njihte kërkush. Kur të them kërkush, kërkush, asë njeri, zero. Zero. Me gjas, vetëm vajza e Zotit Berisha. Po the me gjas, asë atë nuk e ditë se kam dihur. E figure re, normalisht, në politikë... Nuk e njihte, po, kishte dhe figura tjera të reja. Do, e di pse e them këta? Sepse katapultimi i Zotit Basha në Partinë Demokratike ka ardhur vetëm nga Zoti Berisha. Nga vullneti i tij, po. Nga vullneti i burrit dhe ky zotria ka faje, ka dhe mëkate, për të cilat Lebini dakord. Për të cilat, për të cilat që ishte Berisha vullneti i tij, se ndryshe Basha zgjidhet dot. Jo, nuk është kështu. Tani mos e bëj kështu. Jo, nuk është kështu. Nuk ka kuptim, unë duhet të bëj analizë. Nuk është kështu. Po ti e mbyll tani. Okej, vazhdo analizë, vazhdo. Nuk është kështu. Karaj, ta mbaroj. Okej, vazhdoj. Po vazhdoj. Po të them ndryra pak mos e ngatro fare, po të them domosdoshmë duat ta qartësoj. Ai dëgjoa deri në fund. Domethënë e bëri sikur Zoti Basha sapo është bërë kryetar partie ose do bëhet. Sapo, sepse ky jo. Me ligj është ose do bëhet sepse ky ka një vizion të pak. Harrojnë domethënë që ka qenë nga 2013 që është kryetar partie ai zotria. Po. 10 vjet i bëri dhe Basha. Po pra, tani harrojmë këtë neve. Gjë e vogël fare kjo. Po. Shumë e vogël. Tani po të them një tjetër, dhe në qoftë se ka mëkate dhe faje Berisha, është pikrisht ky është faje. Dhe unë personalisht nuk do t'ia falja kur. Dhe jo pa qëllim, gjithmonë kam qenë 10 vjet dhe këtu e kam thënë, Zoti Berisha nuk duhet më të kandidojë si kryetari i Partisë Demokratike. Pikrisht për këtë arsye. Për këtë gjë, sepse ka shumë mëkate në kurriz. Dhe mëkati më i madh quhet Lulzim Basha, që u katapultua aty, u sponsorizua në mënyrë të frikshme si askush tjetër në Partinë Demokratike. Dhe e çoj Partinë Demokratike në këtë çorsoka ku jemi sot. Sepse në qoftë se dikush mua më thotë që Lulzim Basha nuk ka asnjë një faj për 18 vjet, 19 vjet që ka drejtuar Partinë Demokratike, dy janë problemet që unë do të zgjidh. Ose ky zotri ka qenë një kukull në duart e Sali Berishës, po, ose ky zotri është një politikan totalisht i paaft. Sepse dy gjërat mesme nuk kanë këtë botë. Oje kështu, oje një kukull dhe ti nuk e drejtuar Partinë Demokratike, se ka të ka drejtuar ky me çka nga pas kokë, ose je një totalisht i paaft, se ke humbur 2015-ën, 2016-ën, 2017-ën me pazar. Është një variant i tretë që PS-ja është më e fortë, ë? A të bëj si duash, ti unë ditë them kështu që se e bëni Bashën sikur ta tregoj, ta kthej këtë. Ta humbur diçka që ta tregoj edhe tjetër variantin. Ta tregoj variantin atë variantin që ke qef ti. Jo, sot ç'i ke qef ti? Është çështje numrash. Numra po ta them. Unë nuk e di, Partia Demokratike a ka numra? Leonard e ka parë parti të parë vetëm në 92. Do numra, a dhe letra, se pastaj. A dhe numra? Po. Dhe numra po. Sot Edi Rama ka 48% të votave të shqiptarëve dhe ka 74 deputet. Po. Po mirë, është sistemi kës, çdo gjë. Po, ti më the mua numrat. Sa ka PD-ja? Më the numrat. Sa ka PD-ja? PD-ja sa ka? Më the numrat më zotëri. Dakor, po kush votoi? Ti më the numrat. Unë po them që opozita sot ka 52%. Mos e quajmë se është PD. Si është ku e gjeni ju opozitën 52%? Po si hape KQZ-n? Çdo më thon 52%. Hape KQZ-n. Sa njerëz kanë votuar kundër Edi Ramës? Edi Rama ishte vetëm zgjidhen 2021. Po, dakor. Ai ishte vetëm. Mori 52% të shqiptarëve votuan kundër. Po është sistemi Leonardo, e kanë bërë vetë. Unë më tim the numrat mua. PS-ja dhe PD-ja kanë bërë. Po zotrim the numrat. Unë voj krahasimin me, jo, mos zotrim ti më the numrat. Po zotrim the numrat. Po të tregoj numrat. Do të them që ti për numrat jemi këtu. PS-ja me PD-n, unë nuk e di ndonjëherë kur PD-ja ka qenë parti e parë. Po çfarë do një vit. Ti po më thua për numrat, unë ktheva përgjithë numrat. Tani ma le ta mbyj. Tani gjithë historia të thashë një tjetër. Këtu ka mbetur për faktin domosdoshmë se vetëm 92 pra. Se Basha e përmend atë në fillim. Se Basha as edhe një herë në këto vite dhe për te kësaj nuk ka mundur të dalin mbi veten e vet. Domethënë të jetë tamam lider, të jetë tamam kryetar, dhe ta thash ose ka qenë i pahaft ose ka qenë i uzurpuar totalisht nga avokatia. Jo. Tash nuk do ta lejojm studiet ta shtrëmbojnë realitetin 100%. Po. Nuk është ashtu. Pse? Në vitin 2004, po nuk është ashtu. Pse kush e solli Bashën? Në vitin kush e solli Bashën? Në vitin 2004, po mi me këtë ta pranojmë këtë. Në vitin 2004, Partia Demokratike e Shqipërisë krijoi kopin. Po. Po. Un atëher si ish deputet, si deputet në atë kohë, po, si antar i Këshillit Kombëtar, si sekretar i PD-së Tërbojës, kam qenë për hapjen e Partisë Demokratike, kam qenë për thithjen e gjitha kapaciteteve të mundshme për të bërë një opozitë e fortë e bashkuar për të ardhur në pushtet. Kam qenë kundër transplantit politik. Me ardhur një pjesë e me ikë pjesa që ishin këtu. Po. Kopi
erdhi si risi në politikën shqiptare. Po çfarë frytës kishte? Te dëgjova tani. Po mirë, mami, dakor. Bën shumë muzikë kar. Te dëgjova se fole gabim. Po çfarë bëri ai? Çfarë ka ti që di se ti je Basha? Lulzim Basha kok më kok e mundi tigrin. Aha, po, po. Me vota. Vetëm atë fitore ka. Shkoi në zgjedhje të tjera 7 me 7 në Elbasan. Mhm. Nga 11 me 3. Po. Në drejt, po. Fitoi Bashkinë e Tiranës. Po, po. Aty ka dilema, ti pyetës, nuk. Po, ka dilema. Po, i fitoi Rama me 10 vota, po. Sa i a shkoi me 10 vota, dakor. Ja 7-8. A shkoi me 10 vota, po, ke drejt. A shkoi me 10 vota. A shkoi me 10 vota, fal. Sepse a shkoi me 10 vota që ka ka marr Ristani, absolutisht nuk ishte shkruar. A shkoi me 10 vota. Shumë i mirë. Futile gabuara ishte. E pranon që shkoi me 10 vota, dakor. E pranon. Jo vetëm as, jo vetëm as. Se quani fitore përbashkë me 10 vota. Jo, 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 më lër të bëj një ndërhyrje të vogël. Si ti quani fitore? Denis, ishte me 10 vota diferenca. Basha u bë kryetari i Bashkisë Tiranës për herë të parë. E mundi, u bë se atë që është kriminalist sot, u bë se në Ryri Berisha, vetë në rast të trudhëm, se e kam ndjekur atë proces aq shumë, është sa nuk nuk realizoi numrimi. Të lutem, Akle, numrimi i fletëve në kutitë e gabuara nuk ishte parashikuar në mund të bëj formularin e KGB-s. Ore, po pse thua që në vitin 2005 do të thuaj fare një dinë kosovar që tiran të bën Tiranë sa më, po pse thua edhe këtë? Bëni një llogari gabim. Vet, vet. Kan, do mfalesh një sekondë. Jo, vetëm ta mbylli. Vet Sali Berisha ka deklaruar, mund të ngjerë është aty. Po. Po të kishte kryetari i Partisë Socialiste, që është kryetari i qeverisë shqiptare. Dy jetë njerëzore, s'mund t'i bënte ato që ka bërë Lulzim Basha. Okay. Për këto dakord, ne jemi dakord ne. A sa Leonardo është mëkati më i madh i Berishës është Basha? Jo, ato që ka bërë ky vetë Patri. Basha është mëkati. Liberalizimin e vizave kush e bëri? Liberalizimin e vizave kush e bëri? Po, po, ai e bëri. Jo, pse kush e bëri? Bëri ti. Po ai. Ai shikoi, unë shikoja hera herë, hera herë se shikoja Bashën. I për rulit edhe për të rrugën e kombit. Ja e shtrotë zavon, i për rulit edhe ardhën të kombit. Ç'së bësh pjesë me të vot. Dile matu. Dile matu. Po, po, vazhdo. Po, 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 dile matu. Po, me fol brek duaj. Dile matu. Me cil dile matu? Me cil. Po me këtë duhet. Me cil me atë. Jo me matu me tjetër. Atë, ej, me të tjetër. Duk te matan, dhe këtu ti et Basha fiton drurin po dalla. Po me tjetër. Po matra ku fiton për Basha. Dile me tjetër. Çfarë po thua? Dile me tjetër, voto. Ai ndërzi çfarë po thua? Okej, avokat. Vazhdo që kishe, 10 votë, 1 sekondë. Ato e kishe në rezervë. Po, 10 votat e Bashës. Ja, atëherë problemi është ju shikoni 10 votat e Bashës në finale. Po. Okej, nuk merrni askush nuk merr të vëzhgoj çfarë prodhoi fushata. Sokolov Dashën 2007 mori 70.000 vota. Po. Lulzim Basha në 2011 nga marr 130.000 vota. Plus vota e LSI-s, se ishin PD LSI. 130.000 vota. Po, po, 45.000 vota të LSI-s o zotri, edhe një 2500 vota të LSI-s. Kosovaru bën Tiranë sa më bukur. Themi gjëra si çfarë tani? Avokat. Se këtu jemi apo çu kur kishim më. Po tash, okay, tash të ndryshë. Po çu se ka kjo. Po ka si pra. Po pra, po e tron fuj. Të po i bëjnë domethën sikur. Po ja, tash duron një sekond dhe nuk nuk fjet, po nuk fjet sot çu bëjmë se po Skënderbej atë mos, nuk është ai. Nuk bëj Skënderbej Lulzim Basha. Asi një çerbo. Ore, nëse ka njëri që ka fajin, po dë Lulzim Basha më vonë. Që ta serojmë këtë pjesë kemi qendrime. Po. Problemi është që fushatë e 2011-ës në Tiranë është ndoshta ndër fushatë më të mira që është bërë në Shqipëri. Po mos ma thuaj mua, mëse kam qenë në shtabin elektoral. Po, a je dakord me mua? Po më tregon mua atë. A je dakord? Po çe po të më ngatron tani? Po mi, ma a je dakord? Se kjo është pyetja. Po ai nuk është dakord me asgjë. A je dakord me këtë fakt që fushata e 2011-ës ndoshta fushata më e mirë? Vetëm ato që thot vetë. Ne me fushatën dakord jemi, ne me procesin e numërimit nuk ishim dakord. Si procesi i numërimit? U sa ju e sa ju e rishani në atë kohë një mënyrë që numërimi votën aty zgjedhjet e fundit sa vota ka marrë Lulzim Basha. U gëzova shumë që fitoi. Zgjedhjet 2021. Nuk e di, përpara një vote. Po ti s'ke 622 mijë vota. Çështja. I ka marrë Lulzim Basha. Përballë tre kanë gjithë bërë mutës. Do të mbajmë një qendrim. Kaç? Është këtë thjesht. Avokat, vetëm një pyetje. Zotri, jo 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 jo. Po më lër ta marr. Në zgjedhjet e fundit tani. Në zgjedhjet e fundit që të pushoi Leonardi ka marrë 622 mijë vota. Po ai ka marrë. Po ai ka dhënë fushatën. Po, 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 ai ama. Ai ka udhëheq fushatën. Ai ka udhëheq Ai ka udhëheq fushatën. Nëse ka humbur është ai, po ama. Dhe është gabitur. Është gabitur karrikja kryeministrit. Basha do të ishte kryeminist i Shqipërisë sot me rregulla loje. 80.000 flet janë pavleshme. Dakor? Po mirë, ajo është për të gjitha palët. Për të gjitha palët. Sepse ti ka penalizuar vetëm vetën. Tani që të kthehemi palët pra. Për të gjitha palët. Vetëm një pyetje për avokatin me në raport me Bashën. Gjatë gjithë saj periudhës që është gjithmonë dilema, bienes ne bëjmë nga një herë edhe
me mbatut Basha ku je, pra se ai... Po Basha ishtë në gjebra, ku je? Do ta tregoj dhe dje. Po më lërë ta të qoj pytje në kërë. Po më lërë huar me dreke në Basha. Ndaj një mbi këtë mbatë shqiptarë. E kam atë, e kam. Me rilinda si t'i shkon më abeti mirë. Në shumë të ta që dua, me rilinda si t'i shkon që fare. A qeshaj se qeshë komptarë në bakët e fare. A ty të rilinda si nuk e lem pa eftuar ku du. Ku të ketë tes, rilinda si nuk e lem pa eftuar atë. Kumër, qëli rilinda si? Ai Begaj, kujtë është ai? Kumër? Ai presidenti. Qëli presidenti? Ai Bajram Begaj, i kujtë është ai? I kujtë është ai shqiptarve? Po, kushe ka propozuar? Oke, oke, oke. Në regu, në regu. E djeftë i unë e mokërën? E djeftë i zotri? Në regu, në zotri, e djeftë i unë e mokërën? E djeftë i unë e mokërën? Oke, oke, oke. Qa po fletë, burë? Për qa po të flasë? Për qa po fletë, për qa po më thua? Po qa po më thua? Po më thua për Ulzim Bashën që vetëm në... Vetëm të një qo se nuk bërë në i nëj hapje, në i koktejl, a e dirama, sepse a dhe aty mund të shkoj. Zotri. Dhe aty shkoj. Zotri. Dhe nuk arrin do të takohet me deputetet e tia, me deputetet që i gjoja e ka zjedua e njës. Zotri nuk është ashtu. Po qa po thua, bu? Zotri nuk është ashtu. Ti një herë nuk e njef kush është Ulzim Bashën i fare. Si? Dakor, nuk e një farë kush është Ulzim Bashën, dhe kush e propozoi për nderin e madh që është bërë, okay. Për kontributin e madh. Po mirë, atë Bajram Bega, do kërkosh fale ti që se të kthej përgjigje tani se kush është ky Bashën. Do kërkosh fale po them në një tjetër, sepse ti s'mund mua vendos mua kështu. Kush? Ti. Kush? Po ti aty po them ty. Kush? Mo do kërkosh fale ti që më thua mua ose një kush është ai Walker? Po pra nuk e njeh kontributin. Nuk e njeh, sepse mënyra se si po sillesh tregon se nuk e njeh. Ah, po, vazhdo. Po, vazhdo ma trego ti. Okej. Atëherë, nuk ka rësi, ju lutem, avokat, pyetja ishte drejt për drejt. A keni komunikim me Ulzim Bashën apo çështjet ligjore në partinë tuaj i drejton Engeleta Libej? Pra në një farë mënyrë kush është njeriu i Partisë Demokratike sot? Drejtuesi aktual i Partisë Demokratike, Engeleta Libej. Pra juridikisht është ai që ju jep udhëzimet, edhe në raport me procesin apo. Juridikisht zoti Libej nuk mund t'i japë udhëzimet. Mendoj që juridikisht ne qëndrojmë pak më lart se zoti Libej, paktën për këtë çështje konkrete. Të ne mund të shkojmë të japim sugjerime se si duhet trajtuar juridikisht çështja. Okej. Po, përparim. Një nga kërkesat fatikisht që bëhet sot që gjoja në emër të bashkimit është kërkesa që grupi Libej të heqë dorë nga ankimi që ka bërë për ndryshime statutore të datës 11 dhjetor. Në fakt, ndoshta, mund të jetë një moment përbashkuas, por, ndoshta është vetëm afat shkurtër. Se? Afat gjatë, për mendimin tim, jo vetëm si jurist, do duhet që të kemi vendimarje të formës së prerjes të gjykatës apelit, edhe përsa i përket precedentit. Në kuptimin që, do duhet që të jepet një përgjigje përfundimtare, nga gjykata apeli, pra që po themi me këtë vendim merë formë të prerë të paktën këtë qështje, që a mundet dot një grupim i cili anashkalon, po themi një farë kuptimi partin, kryetarën e partisë për krijimin e komisionit mandatues e tjere tjera, si që u bë kuvendi i 11 dhjetorit dhe mund të jitë legitimohet më pas për të regjistruar në regjistrën e partive, po? Sepse edhe nëse do heqin dorë, unë besoj që nuk ka përgjigje përfundimtare në kuptimin e precedentit. Kushdo mund të ngrihet nesër? Kushdo. Se thonë disa që jo më kushdo ngrihet, nuk... Jo, mund të ngrihet. Mund të ketë grupime të caktuara. Të cilën në moment caktuar mund të bëhet. Faktikisht, statuti e ka totalisht të përcaktuar që mund të bëhet. Por, gjithmonë, duke respektuar, duke shkuar, gjithmonë tek partia. Okej, pra, me gjithatë... Për mendimin tim, do ishte përgjigje përfundimtare, do t'jepet me një vendim gjukate. Më rëndësishme ishte ajo që thënë fillim, që këta dhe mund të tërhiqen nga kjo kërkes e dytë. Absolutisht. Êshtë një opcion i tjilë, zotë e... Absolutisht, jo. Kjo do t'ishte zgjidhja afatshkurtër. Si do të ishte përbashkuese? Ideja, si që do rohë që sot të të rriqeni edhe nga ankimimi i vendimit të gjykatës së Zhukrit? Së bërë të fjallë. Ndo shtë kjo nuk ndohë, po... Kërkojmë që gjykata në kohën më të shkurtër të mundshme, pa pra këtë që po pëthojë. Brënda javës që vjenë, brënda kësa jave, brënda javës që vjenë, në shdo ditë gjykata do gjykojtë arsyshme, ta marrë shqyrtim çështën dhe të marrë një vendim përfundimtar. Nuk mund zgjidhet çështja me tërheqje, sepse dhe nëse do të rriqemi nga do të ishte njohje e zotit Berisha. Qartë pra qartë, se problemi e dukush është, sepse bën një debat këta mikë tanë që kemi këtu në studio, dhe në fund farë, më pas kemi një general, Engeleta Libej, i cilë është pa ushtri, dhe kemi një zotri atje që duan për duan në kuptimin e terenit politik, ka majorancën e antarëve të Partisë Demokratike. Ky është fakt.
E ka thënë 6 marsi, do ta thënë edhe 306 marsi. Jo, zotri, si e ka, si e ka marrë kjo është fakt. Kjo është majorancë. Kjo është majorancë. Do jemi përsëri. Kjo është majorancë, avokat. Do ta shohim. Avokat, kjo është majorancë. Shumë shpejt. Avokat, kjo është majorancë. Do vihet shumë shpejt. Kjo është majorancë. Do shta, tani do mlir. Asgjë nuk e di që dal terren apo jo. Kush? Antarët e Partisë Demokratike duam apo s'duam? Edhe tani janë në majorancë me Sali Berishën. Nëse nuk është kjo, atëherë më vjen keq. Avokat, mund të vjen keq, po je jashtë realitetit. Po vjen nga terreni. E po vjen nga Shën Gjergji. E unë jam nga Malxhia Çakos. Na po vjen? Në Shën Gjergji është sot. Po dhe? Po pra, unë gjatë gjithë ditë dhe jam në terren. Po vjen nga terreni. Këçi u majorancë ti. Berisha ka bërë primaret. Po. Dakor? Po. Dhe me shifrat e Berishës të Berishës, LSI, Salatve, që i mblodhi, ka marrë 56.000 votus. Me pak se një dhjeta e 622.000 votus. Po qalide ka në ato mërë burë, mërë 6 marsë, përës ishë një test. Ja, të është mashërancë. Ke datë partije 3 do vëllatë, që që është kjo mërë burë, minimalisht. 6 marsë ishte kur, zëtri. Po ku do me ishte kur, do vi 6 marsë tjetër, 14 maj e erdi. Berisha nuk e kishte betejë. Ore, minimalisht duhet ajojmë, realitetin duhet të ashojmë në sy. Zotri, e antarëve të Partisë Demokratike për krajnë Sali Berishën sot, mund, në terren po flasë. Berisha nuk... A, të shi se që po bëjtë të zotri, kishte... kjo është histori tjetër, hajta diskutojmë. Avokat, por, Berisha... Në terren në mënyrë absolute. Me 6 mars. Mund të bëjnë... E themi kotë. Berisha dhe jo, me 6 mars. Dakor, ka një mënyrë të shikuarit të ndryshme. Dakor. Berisha dhe me 6 mars nuk e kishte betejnë me regjimin, as me zotin Rama, as tani nuk e ka betejnë me zotin Rama. Berisha ka betejnë me uzurpue. Me çdo çmim partinë. Unë prandaj duhet që t'ia jap realisht Partinë Demokratike. Ta ket partinë. Nuk e do. Jo, më ta ket partinë. Po nuk e do. Jepi regjimin. Po nuk e do. Ik dorë nga ankimi dhe ka partinë. I ka mashtruar. Ik dorë nga ankimi. Zotri, ju dha propozim, meqense meqense mendoni që Berisha nuk e do partinë, le të humbi edhe pastaj e kemi sjellë domun. Ka mashtruar shqiptarët dhe ka thënë do ta lëzojnë me revolucionin e Ramën. Ku është revolucioni? Në verë tha do të bëjmë vjesht, në vjesht tha do të bëjmë dhjetor, në dhjetor tha do të bëjmë janar, pra i ka mashtruar demokratët dhe shqiptarët. Do të arzojë regjimin. Zotë Qaca, ju da i propozim shumë mirë, ishtë i dorë nga ankimimi dhe jepja një pëdën Berishës dhe të mendoj si ju për shumë gjëra. Por për fakti që antarësie e Partisë Demokratike është se Liberishën, majorancë, u martë një shirë në të gjithot avokatë. Po, një minutë, nëse Berisha e do në fitore në Partisë Demokratike, largohet me njëherë. Partia Demokratike është e bashkuar. Me tërheqë. Zoti, ti po thumë utopit të gjithë. Shumica e atyre që presupozohet që janë antarët Partisë Demokratike, po e marrë për një shumë. Po marrë për antarët e thjeshtë, nuk po pësas për... Në shifra. Shumica e antarët Partisë Demokratike janë simpatizant antarët Berishës. Po themi, shkojnë ose zgjedhin si përfaqësues tyre se li Berishë. Çështja sot reale është çfarë përfaqëson Partia Demokratike. Kjo është ndarja e madhe. Do të thotë, do të lejojmë që Partia Demokratike të jetë Sali Berisha dhe vizioni i tij, ajo është çfarë përfaqëson. Po sepse kjo është themi diskutimi. Po ky është avokat, ky është diskutimi themelor. Po nuk e diskutojmë pra dot këtë. Po, nuk e diskutojmë dot këtë. Në fund të ditës, sepse duke diskutuar këtë, i bie që kur je keni një mendim tjetër juve, më fal. Kundër gjithë asaj antarësie që dua apo s'dum, e ka këtu në majorancë. Po çfarë, më falni sekond. Kur juve keni një mendim kaq brillant. Dhe është brillant. Okay? Pse keni frikë juve të krijoni një parti tjetër, siç e bëri Sirizas në Greqi, nuk mori vulën e pasokut Siriza vlla. Kishte një mendim gjenial. Dakor. Shkoj aty. Jo, jo. Nga Hiçi. Në këtë pjesën e bukur, besoj edhe unë Denardi jemi dakord. Po. Në mënyrë absolute un jam që Sali Berisha mos jetë kryetari i PD-s. Po sa të dalim portej. Po nuk është zotëri. Të dalim portej Sali Berisha, ti duhet të dalim portej. Të dalim portej nuk ka asaj. Sa po pranove. Nuk je mu. Është realitet apo jo? Avokat. Ço do të shikoj? Avokat, sa po pranove? Avokat, sepse ju thoni domethënë ne jemi shumë e bukur. Sa po pranove që Berisha nuk është kryetari i PD-s. Okej. Po është apo s'është? Mos u tas. De facto nuk është. Apo është libera të mëmusa. Juridikisht, është Berisha sërë. Euroatlantike. 11 vetore, është asë sërë. Publicitet e rikëtemi pas këtu, më sotrinde. Pas publicitet. Rikëtemi në transmitim të drejt për drejt, me që zemë pjesën e dytë të debatua pak për Lulzim Bashën. Letë ndjekim një status të Bashës, dje në Facebook-un e ti, në raport me ceremoninë e mbajtur në presidencë, dhe aty bëm përshtypje fakti që nuk është asnjë përfaqësues i grupit Berishës, janë pothuajse të gjithë përfaqësuesit e Bashës. Nëse regjia më mundson. Po. Ja, është Tritan Sheu, e drejtë. Dakor, se kisha parë. Ti shpjegoj. Tritan Sheu, Elis Eljani,
Eduard, kush ishte që tjetër? Ervin Saljani. Ervin Saljani, ndërkohë pyetja është kjo. A mjafton Haklaj, pastaj po mos mbetem shumë gjatë kjo çështje. A mjafton Basha me këto dalje, vetëm me foto ja ku është dhe zoti Haklaj, shumë pranë zotit Basha, a mjafton këto shfaqje kaq sporadike për të qenë një lider i Partisë Demokratike? Ku këtu s'ka zë, ku ka vetë foto? E para herë nuk është shfaqje sporadike, por është shfaqje spektakolare, sepse kryetari i PD-së së Shqipërisë, zoti Lulzim Basha, dhe grupi parlamentar i Partisë Demokratike, i ka propozuar presidentit të Republikës, zotit Bajram Bega, për ta nderuar Ulja Mokrin me një titull të lartë, siç edhe ndodhi, kalorës i urdhrit të flamurit. E kjo ndodhi, pikrisht dje në presidencë, në prag të 17 janarit, që është dita kalimit ndamshim të Gjergj Kasjotit Skënderbeut, pra që është dita sotme, dhe masakra e Çakut është 15 janari vitit 1999, pa. Pra... Ka një simbolik, gështetim po pyetja është tani... Prit, ta mërej. Po dakord. Gështetim simbolik të ngjarjeve e datave, dhe ndëruam një mik madh të shqiptarve, Ulljam Okrin. Dhe pati edhe një drek simbolike në qytetin e Krujës, pra në qytetin e Gjergj Kastriotit Skënderbeut. Sepse edhe gjatë fjalimit të ti, e përfundoi me Gjergj Kastriotin Skënderbeun Ulljam Okr. Tani, për shqiptarët, pra ata që nuk e njohin, Ulljam Okr është ambasadori i Shtetit të Bashkuar të Amerikës në OSBE, i cili publikoi masakrën e Erçakut dhe trokiti në ndërgjegjen ndërkombëtare dhe ndryshoi rrjedha historisë së luftës së Kosovës. Po. Kemi ambasadorin pastaj Holbrook, Baltazerin e Ballkanit, që njohën ndërkombëtarisht UÇK-n. Kemi Westy Clarkin, pastaj Madeleine Albrighti, që mos bëjmë historik në marrëveshjen e Rambouillet. Kemi Bill Clintonin që tha unë përmbusha një detyrim ndaj shqiptarëve, kërkesën e Nën Terezës që tha lutu bë diçka për mua, dhe unë tani po i them, unë kreva detyrën ndaj te e tani shkuat lutesh ti për mua, i shkoj tek varri. Dhe kemi George Bushin në Tiranë që tha pavarësia e Kosovës sot, nesër është vonë. Okej. Okay, pra, të gjitha këto elemente. Partia Demokratike tani. Më sill ku është Partia Demokratike? Po. Me kryetar tani Lulzim Bashën. Po. Lindi si parti euroatlantike, që përmbysi regjimin diktatorial. Po, mirë, kjo se përmbysi si Bashën regjimin, lutem Hakle. Mos kalojmë tani. Partia Demokratike. Po, dakord, më ai është kryetari i Partisë Demokratike pas 23 vitesh. Pyetja është kjo, Basha me këto dalje. Po, pret tani. Më shumë pranë faktorëve ndërkombëtarë. Ju thatë nuk ishte asnjë nga grupi i Berishës. Aty ishte edhe njëherë foto të regjia, po. I ftuar, sepse u kam shku në të partë, aty kam barë dhe kush është në protokoll, e kush ka qenë i ftuar. Aty ka munguar, ka qenë i ftuar dhe ka munguar, ka pas dhe emrin aty, Belind Këliqi. Po. Ky euroatlantiku i madh, amerikani, nuk ishte. Ka qenë Fatmir Mediu, i ftuar, nuk ishte. Ka qenë Ferdinand Xhaferi, nuk ishte. Kurse ata qertë, besoj, shifni, disa deputet Partisë Demokratike, ishte edhe ish presidenti i Kosovës. Jo presidenti i Kosovës, është ish kryeminist i Kosovës, Abdullah Hoti. Ishte presidenti i Kosovës, Bezhet Pacolli. Bezhet Pacolli, po. Dhe ish kryeminist i Kosovës, Abdullah Hoti. Po. Kanë gjendur personalitetet. Pyetja është, edhe një herë pra, Basha shfaqet në SBA, shfaqet këtu me ambasadorin amerikan, ish ambasadorin amerikan. Çfarë tregon pra, cili është mesazhi që do me përcjell? Basha u shfaq. Po nuk shfaqet në asnjë vend të terren. Basha u shfaq në SBA, pikërisht në kohën kur unë isha në studion tënd. Dhe Berisha dhe zoti Noka deklaronin se Basha nuk shkon në Amerikë, e unë thashë që Basha tani është në Amerikë. Nëse ka dhe element tjetër këtu, tani Basha është i dërhequr. Jo, Basha është i dërhequr, jo është një hap mrapa. Jo, Basha nuk ka merë dërheqje. Basha është i dërheqje dërheqje. Basha nuk ka merë dërheqje. Jo, dërheqje sërtare. Morale, dërheqje morale. Avokat, Basha nuk ka merë dërheqje. Dhe ti e besu të qenë se ka dhënë dërheqje. Dhe të ta gjeta. Dhe ta gjeta dhe ta vendos këtua. Basha nuk e qenë se ka dhënë dërheqje. Normalisht nuk mund të ketë aktivitet politik të tjilë. Basha nuk ka merë dërheqje me shkrip.
Po, po. Dhe zonja Hargji ka shkuar në gjykatë dhe ka kërkuar ç'regjistrimin, pra ka bërë një tentativë tjetër të kryetarit të PD Shqipërisë, zoti Lulzim Basha. Pasi nuk e hoqën dot me dhunë, pasi nuk e hoqën dot me truke juridike, pasi nuk e hoqën dot me gjyqin e zhrukit, kërkuan dhe manevrimin e fundit me zonjën Hargji. Tani them tek çështja. Nëse nuk do të ndërhiqen, nuk do të ishte zoti Alibej drejtpërdrejtës së partisë. Partia Demokratike, Partia Demokratike e Shqipërisë, e udhëheqën nga zoti Basha. Vazhdon kursin në Atlantik. Vazhdon kursin në Atlantik. Dhe zotria është i anatimuar nga Aleksandr Vučić, zoti Walker. Dhe tha, shoqërcim la zoti ka gjatë për të shkruar librin e re çakut. Okay, mirë. Ashtu si atë zëflumi e rënoj për me të reguar. Edhe të bim dakord, ma nuk ka probleme me të bim dakord me të lojë. Bim dakord. Po, tani s'ka probleme. Partia Demokratike është partia euroatlantike. Ata që nuk ishin në Gjermani, nuk kanë qenë për turbin e tyre. Enkele Dalibeja ka qenë në një agent tjetër të paracaktuar, edhe zoti Gazbardhi, kurse ata të tjerë të kishin armët aty dhe nuk erdhën. Okay. E njëta pyetje. Bashën e shikoni me një mision për ta mbajtur Partinë Demokratike pas vendimit të gjykatës. Çfarë ndërmend zoti Basha, unë nuk e di, unë po them paktën çfarë shikoni. Në aspektin politik çfarë shihet. Po. Në kuptimin e aktivitetit politik, duke qenë se ai ka dhënë ndërheqjen dhe në momentin që ka dhënë ndërheqjen, sepse unë kam qenë dhe po themi de jure, unë edhe sot e kësaj dite jam antar i Këshillit Kombëtar. Po. Paktën me atë që ti në Këshillin Kombëtar jo të politorës. Jo, jo, jo të politorës. Jo, Këshilli tuaj më këtu ti uj. Po, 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 po. Po, s'ke vënë dorë gjel. E kupton, nuk ka. Po. Dhe në rastin konkret nuk mund të ketë një aktivitet, po themi politik, i cili ti ti. Ja ku gjeve Flamur Hoxhën, sepse pikërisht sipas statutit aso kohë, duke qenë se dy ishin dy nën kryetarët, në rastin konkret ishte edhe Juridë Tabaku, e cila faktikisht hoqi dorë për të konkuruar se kush do të ishte në mënyrë që Këshilli Kombëtar të merrte vendimarrje se kush do të ishte ai që do drejtonte Partinë Demokratike deri në zgjedhjet e reja. Pak të çfarë thotë statuti. Po. Dhe normalisht duke qenë se ngeli vetëm një nënkryetar, ai ishte zoti Alibej. Dhe për këtë arsye është zoti Alibej. Pra, duhet mos ngatrojmë leadershipin e thojza të zotit Alibej si kryetari i grupit me atë çfarë përfaqëson si ushtruesi detyrës së kryetarit të partisë. Është dy gjëra ndryshme. Kur shkon në gjykatë zotëria, nuk shkon sepse autorizon zoti Alibej sekretari i grupit. S'ka lidhje fare. Jo. Si ushtruesi detyrës. Apo zoti Gazmend Bardhi si sekretari i se duhet kuptojnë diçka, ka gjë. Ta marrë se ka diçka interesante. Unë e kuptoj që de jure absolutisht keni të drejtë ju çfarë të doni. Edhe është fakt ashtu se toni ju. Madje edhe dritat për të paguar dritën dhe ujin e partisë, nëse nuk firmos zoti Bardhi, ngelin pa drita pa ujë. Është fakt kjo. Shkon ja çon aty. Godina që menaxhon firmos, la Monoka. Firmos, te kam informacion sakt. Po si paguan Bardhi kur Godina menaxhon? Po, ai paguan, po do të shkoj tash ta them pra. Ato janë kanale. Ne jure partia këtu. Partia Demokratike. Ne po flasim që pastaj duke bër ato analizën politike që bisedojmë. Apo s'paguani fare avokat? Që po themi, jo e paguajnë. Në absolut që paguajnë nuk është problem. Godina e pa ka paguajnë drita ujë këto. Paguajnë gjëra, pas po hyjmë kësaj pjese. Se s'na intereson shumë, duke bërë pastaj analizën politike për të thënë se ç'është një parti politike, partia politike nuk është as vulë as sigël. Po. Partia politike është përfaqësim. Partia politike është vota. Është votë. Këtu kthehemi. Në rastin konkret, nëse do flasim pikërisht për këtë pastaj, flasim që atë votën, atë majorancën reale në kuptimin e terrenit politik atje në bazë, aktualisht duam apo s'duam, mua më duhet mos pëlqej, e ka zotëria atje. Që quhet Sali Berisha. Okej, okay. Avokat, të lutem. Tashi do ta kthej dhe kjo është personale. Unë jam ndashtruar në Partinë Demokratike në 92. Kam qenë 15 vjeç, 16 vjeç. Partia Demokratike mi të gjitha po. Ne që kemi një historik, është frym, është ideal, është një vizion, është një koncept. Nuk është thjesht vetëm antarësi. Do kthehem dhe kam dërsi, avokat, më lesh një sekundë. Gjitha këto gjërat mund të mbrohen ose të lihen të shkojnë. Po. Okej. Okay. Do duhet një dy tre emisione të tjera që të bëshim një analizë se kush është historiku i Berishës në raport me atë që do të ishte duhet ishte logjika ose fryma e Partisë Demokratike, por kjo është do ishte një debat i pafund. Po. Po të kthehemi ka ajo që është sot. Sot teorikisht ke një Parti Demokratike që duhet të ishte ajo vazhdimësia e gjithë kësaj historikut të saj.
Dhe nga krahu tjetër ke një subjekt, Sali Berisha, i cili kërkon të rikthej të njëjtën logjikë që ai ka pasur gjithmonë për Partinë Demokratike. Po. Ne sot mbas 33 vjetësh vazhdojmë flasim për dekomunistizim. Vazhdojmë flasim për frymë euroatlantike, vazhdojmë flasim për gjitha këto nocionet që ishin në 91-shin dhe kishin. Do të ishin kaluar ato. Dhe ku kishin kuptim në 91-shin. Pas 30 vjetësh. Mbas 30 vjetësh, do të thonë një person që është sot 35 vjeç, se ka ide të haberin që është komunisti. Nuk e ka ide. Ne ndoshta jemi brezi i fundit që kemi provuar radhën e Vajgurit, radhën e Qumshit, që dim Tollonin, që dim çishte shalli pionierit, por ne jemi brezi i fundit. Kush është poshtes nuk e ka haberin fare. Nuk mund të flitet në Shqipëri më për dekomunistizim, partia e para antikomuniste. Dhe prandaj kemi arritur në atë pjesën, dhe ky është problemi i ndërsisë. Që sot ndërsia që ka Sali Berisha me vete është 45 vjeç e lart. Avokat, a bëj një pyetje, të lutem? Por ama është fakt që lidhet por avokat. Por avokat. Vetëm çështja që shtrohet është a do ta mbrojmë ne atë që është tani Partia Demokratike. Hajta. Çështja është kjo. Hajta shohim si zgjidhet kjo. Në rast se të lutem, në rast se gjykata ju jep të drejtë juve, se këtu ne jemi të paqartë sepse për shkak se nuk shohim lider, kemi shumë paqartësi si gazetar po dhe si qytetar. Në rast se gjykata i jep grupi tuaj i jep të drejtë që Zhukri ka shkelur ligjin dhe ose e shfuqizon vendimin e tij dhe Partia Demokratike i mbetet zotit Basha dhe zotit Alibej. Do ketë gar aty për të zgjidhur kryetarin apo është Lulzim Basha kryetari? Se kjo është paqartësia e madhe. Jo, do të shkohet në zgjedhje për të. Qoftë i paqartë për këtë pjesë? Po jo, e paqartë. Kush është kryetari pra? Basha apo Alibej? Kryetar ushtruesi sot Partia Demokratike nuk ka kryetar të zgjedhur. Po pra, nesër u dha gjykatën vendim. Tash më lër. Po, dakor. E kuptova pyetjen, më lër të thej përgjigjen. Dakor. Sot ti nuk Partia Demokratike nuk ka kryetar të zgjedhur. Do të thotë personi i cili është zgjedhur në një proces i votimit. Po. Ka ushtrues të detyrës së kryetarit. Që është Alibej, po. Që është zoti Alibej. Ky sot nuk është kryetar i zgjedhur i Partisë Demokratike, por ushtrues të detyrës. Po. Në momentin që do të qartësohet situata juridike e Partisë Demokratike, partia do të shkojë në zgjedhje. Është e thjeshtë. Momentalisht nuk ka kuptim të shkohet në zgjedhje, do të thonë ti sot nuk mund të riorganizosh strukturat e partisë, të zgjedhësh kryetarët, ndërkohë që ti nuk e di ku do të shkoni në zgjedhje avokat, ju lutem, e kuptova dhe shkoj në zgjedhje nëse nuk jeni. Problemi pyetja është këtu. Dhe pyetja është politike. Kush do shkojë në zgjedhje pra? Kush është figura spikatur e Partisë Demokratike? Po Basha më bukur zgjedhje. Basha apo Alibej? Kjo është pyetja. Basha, gjetëm ndështrimin tuaj. Se kush do të hyjë për kandidat për kryetar bashkisë? Gara apo kush do? Si cakton avokati? Jo, jo, jam qartë. Kandidat. Ne pyetje kohë. Jo, jo, pyetja është politike, pra ku kush fryma ku nga kush përfaqësohet? Është sërish Basha që tash kjo pyetje është që ti ma bën këtë pyetje që unë të kthej përgjigje që po Basha do hyjë kandidat. Jo, jo, nuk po the për kush do hyjë kandidat. Por ti dhe Basha. Basha po flet tani në kuptimin që të zgjohet nesër kur ti e sqarsuar ujrat apo po i bën pyetje personave që nuk nuk e din përgjigjen. Dakor, po kjo është pyetje që publiku do të di nëse Basha është aktiv sërish në kuptimin e dëshirës e vullnetit për ta çuar opozitën drejt një rotacioni pushteti apo po pret aty. Zotëri Lulzim Basha nuk ka mbaruar misionin politik. Okej, okej, dakor. Dëgjoj. Donar, tani do kap dy gjëra, po të lutem mos më ndërprit. Ka një shumë të drejtë avokati kur thotë te pjesa domethën parimore se si duhet ose se si duhej të ishte sot e pas 32 vitesh PD-ja. Po. Dhe unë nuk absolutisht nuk kisha as i presi asaj pjesës që ju sapo thatë. Do ishte nuk po them idealja, po do të ishte shumë idealiste është, po. Shumë idealiste, po do të ishte normale. Ti afrohemi diku. Jo, duhet të ishte normale sepse gjykoj domethënë që nuk e thën diçka që jeton përtej iluzioneve, nuk jeton, është diçka krejt normale që duhet të kishte ndodhur me këtë parti. Edhe kjo riciklimi i figurave të vjetra dhe mos pasja e brezave të rinj aty, ku mund të futemi dhe ne, dhe tani po i personalizojmë pak gjërat, që të na shohin këta dhe të na shajnë, po them domethënë që edhe kjo do duhet të një lloj, nuk po them domosdoshmëri, po nevojshmëri, po e po, sepse kur ti shikon akoma aty, njerëz që i shikoj sot e 30 vjet, me gjithë, po kush e vendosi këto? Me gjithë të drejtën e Zot, po ta po. Jo, jo, po kush e vendosi? Mas kanë prisni. Me të gjithë, pyetja është, rithemelimi erdhi si pasojë e veprimeve të Bashës apo jo? Po prit para prandaj pas më lart. Tani gjithë kjo histori, domethënë, domethënë ka shkak dhe pasojë. Çdo gjë nuk do të kot. Absolutisht dakord. Dhe në qoftë se ka,
njerëz si puna ime, që sot janë larguar shumë mënyrës politike që bën grupimi i që mbështet zotin Alibej, ka vetëm një fakt, sepse unë këta njerëz nuk i shikoj as në parlament dhe as në jetën politike të vendit, që ata po bëjnë një opozit reale kundër regjimit. Në qovë se ti më zotrin dëruar, më thua mua që unë jam opozit, dhe shkon e voton, të gjitha ligjet që ka nevoj për të cilësuar, të FT4 e lartë, dhe ti ngre dorën për çdo gjë dhe më thua mua, unë jam antikomunisti, unë jam ky, se unë jam parimori, se unë jam anti, se pro-amerikani, e më the thash, për mendimin tim, kjo nuk është opozit, kjo është bërë xhepi, paterica e atia që është në regjim. Po të ndodhte kundërta, sipas mendimit tim modest, në qoftë se ky grupim i Alibejt realisht do bënte një opozit parlamentare dhe në bazë, po të them një herë, aty duke mos i lënë ata demokratët e thjesht, mos i lënë kështu si zojtë Korbit, unë ka përshtypjen domethënë që njerëzit demokratët do ishin më shumë drejt kësaj qasjes pro-europiane ndaj këtij grupimi sesa ndaj Berishës. Të ta them këtë për ta bërë krahasimin. Gjithmonë kam thënë, në qoftë se zoti Basha nuk do kishte marrë vendim personal për largimin e zotit Berisha nga grupi parlamentar, por do e kishte çuar në kryesi. Jam 100% formalisht që PD-s nuk do i kishte ndodhur kjo. E zëm se ndodhi dhe kjo, e zëm se e bëri ashtu. Leonardo, është pa tolerueshme. Është pa tolerueshme më burr. Ai njih në mirë Sali Berishën. Lutem, do të nis. Unë në datën 10 shtator prisja që kryetari im i Partisë Demokratike të mbronte mendimin tim. Kur unë dili atje me njerëzit, dhe unë mendoja, si që mendojnë të aji, që një nën grata nuk duhet të ishte pjesë e jona, se ku kishim marrë neve të njëti vendim për Van Gjush Dakon, për Tom Dosin, apo tjerë, nuk mund të themi të para ta janë të këqin dhe për këtonin nuk. Por ama, kjo zotria nuk dilte do të nga praku i deres, më burë. Kjo nuk dilte, më tregoni një herë të vetme, kur zoti Basha ka dalë për të shpeguar antarve të thjeshtë të Partisë Demokratike, që shikoni se unë e mora këtë vendim, i nisu nga kjo, për të bërë një lloj qartësimi të bazës. E la bazën e Partisë Demokratike, ta nënë si zojtë e Korbit. Që është kë njëri? Ku me ndo se jeton kë në Danimark, në Holandë, në Norvegji, ku njerëzit i kuptojnë? Kjo është gabim më mi matë që ka bërë zotit Basha në raport me pjesën, dhe më thënë, duke e lanë fush betej, po të them dhe një tjetër, zotit Berisha. Tani nuk mund të themi të ambyllë. Tani nuk mund të themi ne, sot, me qenë se unë jam ignorantë, se dhe unë kam të drejtë, si pas mendimi tim, se drejta hajde gjije, se kush është, hajde, me qenë se unë jam, edhe pse jam ignorantë, po kam të drejtë, unë kam legitimitetin se jam pro-amerikan, euro-atlantik, që të gëzoj dhe të gjithë legasin e Partisë Demokratike. Jo, mërë zotëri. Ti, po që ka që zoti, shko e dërtoj një Partitë Demokratike edhe në bëjt dhe mua që të vitë të të votoj partitë. Oke, publicitet dhe rikëthejme njërë me haklen të kjo tem, pse Basha nuk e mbrojti qëndërim në ti për të shpalë në ngrada Berishën. Pas pak. Jemi rikëtër sërish në transmitim të drejt për drejt në pjesën e fundit e emisionit. Haklej, me qënë se u prek kjo qështja e raportit të Basha Berisha. E para, avokati bani propagandë që Partia Demokratike ka votuar në unison gjitha ligjet me Partinë Socialiste, në citoj një ligjë, së është e vërdet aspak. Ja, ti citoj unë. Aspak. Te ti citoj mirë. Hapje dosjeve. Ligjeve të integrimit të vendit dhe ligjën e dosjeve e ka imponuar Partia Demokratike, Partia Socialiste. Të gjitha papjes. Që ti nuk je për ligjën e hapjes dosjeve? Për të them që ka vëtuar. A më thejt që? A më thejt që nuk je zotri për ligjën e hapjes dosjeve? Po të them që ka vëtuar hapjen e dosjeve. Eshtë pëmuar qëllimisht Për herë të parë do të kemi ndarje me të kaluarën e erët. Po të bëjë pytje, ku kam gënyrë? Si? Ku gënjeva? Po ku janë ligjit tjera? Po ja pa, po ti tërgojë. Po ligjin e... Ligjit për zjatin afateve të vetingu, të organet me vetingu në reformës në drejtësi. Organet vetingu është në bashkëpunim, për ligjit e integrimit vendit bashkëpunim me strukturat ndërkomtare. Dhe s'ka asti ligjit tjetër, ligjit i dosjeve ishte shumë i dëmëzdoshëm. Bile shumë i vënuar. Ore ullë për dëmarë. Dhe shumë i vënuar. Ullë në një proces për avokat në popëj dhe doli me gjishë ndoj. Ullë në një proces për presidentin e Republikës doli me gjishë ndoj. Ullë për një proces për reformës Demokratike nuk i kishte
vetëm ligjet e domosdoshme për funksionimin, kthimin e demokracisë vërtet në Shqipëri zotëri. Opozita, zotëri. Ai parlament, ai parlament, po pra po. Si Basha ka bërë ligjin me e ka bërë ligjin e ndryshimeve kushtetuese. Po çfarë ka kërkuar? Për kryeministin, për kryeministin Sultan. Më trego, më trego. Po po, kush e ka bërë? Basha ka bërë. Ore sa ligje kanë votuar? Basha ka bërë ligjin. Sa ligje janë votuar në parlamentin shqiptar? Që ka pasur, ti ke natën e nevojshme. Ke natën personale. Denis, e kam thyer, e ke thyer personale. Ai ligje sa janë votuar në parlamentin shqiptar që ka pasur nevojën e 84 votave, kjo opozita ka votuar. Kur është kërkuar nga ndërkombëtarët? Po më thuaj një. Jo të gjitha. Ma thuaj një. Ma thuaj një, një ligj që ka pasur domosdoshmë. Vorani nuk e votua. At Vorani, Vorani se dishin ta. Për Vorani, ai ishte Vorani doli Saljani për kontë vota. Zvotuan Vorani që ishte i dyti se doni të xhirit para, atë që ishte e para. Partia Demokratike. Partia Demokratike pikrisht Vorani kërkon 84 vota. Kërkon Vorani. Zotri nuk i lan 84 vota të Voranit. Edhe doli ajo që ishte e renditur e para nga KD. Po se fraksioni. Ai doni që të ishte gjatë kushtetuese. Partia Demokratike u detyrua. Nëse debati po për Voranin. Partia Demokratike u detyrua të dalë nga parlamenti për të rrëzuar alibi të këtyre që PD-ja po filtron me PSN për Dvorani. Një nga gabimet më të mëdha që kemi bërë. U detyrua të dalë nga parlamenti. Pra Dvorani u rrëzua. Po po dakord PD-ja doli nga parlamenti. Okej, mirë. Është vërtet ajo. Shohim pak, kthehem te pyetja e fundit. Te pyetja po. Çfarë për Bashën? Edhe po ta merrte me ka një dilemë, disi lash dilema Haklaj që këta dy janë bashk thon bloku i majt. Bloku i majt thotë këta dy janë prapë bashk. Kush janë bashk? Berisha me Bashën. Ja, tregon si Bermudës është bashkë. Tani un po bëu sjell një hipotezë tani. Po, ti cili hipotezë duash? Po. Cili hipotezë sa duash? Se Basha, Basha i thashë, për shembull, heshtja e Bashës, në politikë ka mundësi. Na a thanë Shkodër, si ne ishim kundra. A thanë Shkodër. Ilir Meta çfarë deklaroi për Barr Spahin? Tha që Barr Spahia nuk respektoi kontributin e partisë LSI-s në zgjedhjet e fundit. A Grënçela, deputeti i partisë SLSI-s, tani të partisë Liris, a shkoj të partia socialiste? Po. Tani kush është bashkë? E kush është me këndë? Ilir Meta, po e godet partinë demokratike, me taktikën e ti, që gjoja unë do dalë vetëm me kandidat për këshiltar. A ti po ikën vetë vetë, dhe mos kisha. Për këshiltar, dhe në 2025 do të dalë me PSN në zgjedhje. Ktu jemi, mbaj vath në vesh, do të shohim, a do të dalë, do të dalë. Demokratët du të kënë qartë, që e ardhmja e demokratëve të Shqipërisë. Po doli Meta me PS-n pastaj s'ka garë këtu. Se ku ka më shkuar? Po ai është pozicionuar tek krau tjetër tani, djathtë. Nga cili krau? Ai është në aleancë me Berishën. Sepse balanca e votave është që LSI duhet të jetë me PD-n që të kemi një lloj gare. Mirë, çfarë do të thotë zotëri? Se LSI është me PS-n s'ka garë. Zotëri, gjykata do t'ja jap Biles këtu duhet vlerësoni Ramon që e ka lënë jashtë LSI-n Majtas. Kjo ka lënë jashtë. Sepse ndryshe në këtë vend nuk ka më garë. Qose LSI shkon me PS-n, këtu s'ka garë. Si s'ka garë? Po s'ka garë se PD-ja është shumë dobët në raport me dy partitë Majta. Pse është dobët? Po s'ka vota më buri dobët. Është 30-35%. Kush është 30-35%? Po kaq është më. Zotëri, sa vota? Sa ishin votat Leonardo? Sa vota ka marrë? Zotëri, sa vota ka marrë para një viti Partia Demokratike? Ta thash të njerë, 622. Po është koalicioni, jo vetëm Partia Demokratike. Si, është koalicioni, bashkë me LSI-n. Kush? Kush? Po bashkë me LSI-n, mo. Jo, jo. Sa përqin janë? Jo, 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 zëtri. Sa përqin janë? Jo, zëtri. Jo, zëtri. Jo, zëtri. Sa përqin janë përdoja? Nuk i ke shifrat. Është 35%. Dakur, mo, është 35% ajo. Nuk i ke shifrat. Po është 35% përdoja. Ka 59 mandate, Partia Demokratike. Dhe i ka fal, i ka dhuruar, i ka dhuruar, sepse aty ka deputet me 600 vota, që janë partive tjera, e që janë kanë marrë votat në emrin të Partisë Demokratike. Dhe kjo s'ka për të ndodhur më. Ta dish këtë. S'ka për të ndodhur më. Okej. Dhe Berisha i gënjeu të gjitha partitë politike, i tha do bëjmë një front opozitar, sepse kishte hallën të bënte legjitime marrveshje, e të jepte moral marrveshjes me LSI-n. Po. Tani ku i ka partitë politike që i pati thirr? E me qenë se Berisha i lanë rrugë, unë për i ftoj edhe njëherë. Po. Që parti të rështohen tek Partia Demokratike. Po. Ju bëjë thirje demokratëve të Shqipërisë. Hajde të partia. Po ti sa i përjashtove, mo? Ku i përjashtove? Ja tani. Kë? Ti thi këta nga 600 vota, morë, nuk ka bërë si. Matë gabimnive. Tani po i fton prapë. Kë përjashtove? Në harkun e një minute, njëri për zë, njëri të vetë. Tani sa për i përthe, prapë? Kush u përjashtove? Sa për i the? Po, për qendrimin që kanë mbajtur në përjashtua ta. Nga statuti i Partisë Demokratike. Në qovë që manë qendrim kundër Partisë Demokratike, je i vetë përjashtua. Nuk ka marrë 600 vota. Atër, Haklaj. Ka marrë 600 vota. Përqend të sakë. 622.000 vota më bërë. 768.000 vota kanë socialistët, 622.000 ka demokratët.
aleatët. Po bashkë me aleatët. Diferenca bashkë me aleatët. Bashkë me aleatët, se harrojnë ta themi. PD-AN. Ndërkohë socialistët janë vetëm dhe kjo është një diferencë me 146.000 vota. 146.000 vota si përmbysen. Po pra, pa LSI-n. Kjo është pyetja. Si përmbysen? Ha, si përmbysen. Kjo është pyetja pra. Sepse Partia Demokratike është në aleancë me Memorialin Qytetar, zotë. Ah. Dakor? Dhe e thash edhe një herë. Po e ri përsëris. Komploti Meta Berisha i ka rrëmbyer karrikën kryeministit Lulzim Basha dhe tani është i diçka. Ta kam shpjeguar edhe një herë tjetër. Dhe ata nuk kanë votat bashkë. Telesia ka dalë vetëm. S'është ashtu. S'është vërtet. Po pra, Telesia ka dalë vetëm. 104.000 vota. Sa? 110.000. Tash e mbledhin, po ishin kishin qenë bashkë. Sa vota do të ishin? 107.000 vota ka Telesia. 107.000 vota. Po kishin qenë bashkë. Si do të ishit? Mlidhi tani. Nuk prapë se kalon PS-n. Jo, jo, e kalon PS-n. Tani po sikur këto 107.000 vota të jenë me PS-n. Dëgjoj, dëgjoj. Sa është diferenca? Dëgjoj, me le të shkon me ti. Me le të bëj ndërtimin. Po pse do të sein do? Ta kam shpjeguar. Ta kam shpjeguar edhe një herë. Se do të sein aty. Me lër ta mbyll mendimin. Ta kam shpjeguar edhe një herë. Kërkohej të dilte bashkë Partia Demokratike me LSI-n. I kërkuan Lulzim Bashës 30 mandate. S'kishte si t'jepte. I kemi 20. Nuk i kishin 20. Në 2013 i morën disa mandate Partisë Demokratike dhe shkuan në 20. Duke mëse plotësuar këtë kërkesë, bën veprimin tjetër. Do dalim vetëm, do marrim një numër të konsiderueshëm deputetësh, do imponohem Lulzim Bashës me kryeministrin. Kjo nuk ndodhi. Pra, komploti kundër Lulzim Bashës vazhdon. Është burri më që e kanë prerë në besë më shumë në historinë e pluralizmit politik shqiptar. Okay. Dakor. Ça ça? Mund të jetë edhe ashtu që e kanë prerë besë gjithë bashkëpunëtorët e vetë të tjerë. Vetë se ka një diçka. Lulzim Basha ka një defekt shumë të madh. Kjo është vetëm një. Nuk ditë fitoj. Dhe nuk ditë fitoj. Ne sa bëjnë ditën fitore, po sa bëjnë ditën dëgjova ta, të respektova. Po. Sepse nuk mund të fitosh dot, nëse nuk bën një strategji të qartë dhe del nga institucionet, ikën nga parlamenti, ikën nga zgjedhjet lokale, qoftë edhe me bekimin e Berishës. Nuk i duhet antarit thjesht. Nuk i duhet antarëve të Partisë Demokratike se çfarë marrveshjesh apo gjëra që ka bërë, qoftë edhe me bekimin e Sali Berishës. Dhe përderisa nuk e sill në pushtet forcën politike, ky është një defekt i madh. Pra, Lulzim Basha ka ikur sepse nuk arriti dot fitoj. Shmbull kjo histori. Nuk fitoi në 2017-ën, nuk fitoi. Pas asaj marrveshje që nuk e di më, po s'po flas. Nuk arriti dot fitoj në 2021-shin, pavarësisht se ke marr absolutisht një numër të konsiderueshëm votash. Pa fuqisht. Pa pasur asnjë pushteti. Qoftë edhe me procedurë ndoshta. Pa pas asnjë lloj pushteti. Qoftë edhe me procedurë, pa mbajtur pushtetin. Po mirë tani. Nuk fitoi me të shit lutëm të bashkë të fitoi Lesali Berisha. Po tani ta mbaroj. Ti do të zgjidhja zotëri. Se ti je në këshillin kombëtar. Po më vjen keq tash me lutëm. Ti do zgjidhja pra. Po i prata të un po them se më thej që është për mund të jetë prerë edhe në bes, nuk e diskutoj edhe këtë. Mund të jetë edhe kjo, më nuk po hyj kësaj pjese. Se me kë ka besën dhe me kë kishte marrveshjen ta gjej ai. Un po flas për fakte. Ai kishte marrëveshje për atë, çfarë do të ishte çiptar. Antara të thjesht. Po tash, tash trumbetimi i anës amerikane etj. Kjo nuk na nuk e nuk e. Sa zotri? Po nuk na di pra kjo. Ne jemi to e kemi më, edhe Sali Berisha e ka këtë. Kushdo e ka këtë. Ajo që duhet të them është kjo, tashmë kemi mbetur ato 15 deputet sa janë. Dhe ndarja është shumë herë më e madhe Denis. Kjo kjo është problemi. Është shumë herë më e madhe në ndarja. Nuk është kaq e thjeshtë atë që bëj. Nuk është vetëm ato njerëz. Ndarja për çfarë? Ndarja është shumë e thjeshtë. Ndarja për çfarë? Sepse nga njëra anë, siç po them, de jure kemi këtë vulën, e kemi këtë vulën. Kur ka ndodhur ndarja? Avokat, kur ka ndodhur ndarja? Po të mos ishte për jashtuar Sali Berisha, a do të kishte ndar ata? Po tani në rastin konkret do të ndarja. Do të kuptosh diçka. Edhe partnerët tanë kërkojnë, edhe partnerët tanë kërkojnë, Partia Demokratike ka qenë në akord me ndërkombëtar. Edhe për zgjatjen e veprimit që Leonardo do të bësh disa llogari pra tash. Po duhet besën, e kanë kërkuar. Do të kush është? E kanë kërkuar. Sepse nga gjitha kjo, dakord, dakord, dakord. Edhe mund të jetë kështu. Si? Nuk është shumë mirë ka bërë që jemi dakord me e përjashtoj zotin Sali Berisha nga grupi parlamentar. Por duhet bërë ca kalkulime se i pari që humbi. Si ca kalkulime? Është vetëm Lulzim Basha i pari. Si? Po ka të qenë nga ka të qenë nga. Unë e them edhe këtë, zotëri, unë e them edhe këtë, që nëse nuk do e kishe përjashtuar, e kam thënë botërisht. Do ishin prapë dy vjet. Do ishin po kështu më. Sa do kishin po Lulzim Bashën kryetar partie. Edhe keq do ishin Lulzim Basha. Atë më do kishim edhe ti do kishte përsëri për atë zotrin atje. Përsëri atë do kishim kryetar partie. Fakti, atë do kishim. Dhe ajo që ti do mbaroj. Dhe ajo që është më problematike është kjo. Pavarësisht se sa që unë thash, që ku është mazhoranca, ku janë antarët e partijës, e tjera, e vetëmja gjë, që është akome një gjë shumë, po themi,
nuk e meritojnë ndoshta edhe shqiptarët atë ose antarët e Partisë Demokratike, është fakti që ai zotëria ka një barr shumë të madh mbi shpinë. Është në ngrata. Ky është problemi më i madh që ekziston. Po, kjo është fakt. Avokat, lutem, sepse për herë të parë ka ardhur avokati dhe do të vim më nëse nuk ja bëj edhe shërim avokatit, më lejon avokati. Ja bëj edhe shërim avokatit. Sepse tha mbetem me amerikan. Zotëri, Shtetet Bashkuara të Amerikës që lan pas 100 vjetorin, 100 vjet kanë qenë avokati i çështjes kombëtare shqiptare. Që nga konferenca e Versailles, marrën me të gjëra që dihen o Nixoni, ja ka bler titës pavar. Po dakord me gjitha këto, nuk po themi asgjë me këto, jemi dakord me. Zotria që u ndërua dje. Po shumë mirë mos gjeshkojmë, nuk kanë gjë. Shumë mirë. Për ta shpjegoj. Kush po thotë që përveç faktit të masakrës së Erçakut, ka ardhur nga Amerika dhe në të gjitha qytetet e Kosovës ka qenë qytet me qytet në mbështetje të Ramush Haradinët për ndalimin e tij të paligjshëm në Francë. Jo, nuk kam qenë me dakord me gjithë. Po çali dhe kanë luajtur. Po flasim për të gjithë, e kuptova. Siç ka lidhje, siç pas ka lidhje. Po flasim për të gjithë. Zotria, po pse tha anti-amerikanizmi, amerikanizmi na lëvon. Po jo, po them, nuk mjafton gjë. Zotria, do duhet të Zotria shkojë në Amerikë që të vinë pushtet. Kam qenë me pushtet kështu. E di çfarë tha Zotria. Unë nuk i ndaj thar shqiptarët. Në çamë kosovar. Në malsor. Në veriori i gurë, shqiptarët janë mirë, ky pra Wolfgang. Okej, të lutem të thoshë milionin e kësaj. Ai Basha është mik Wolfgang. Okej. Po shumë mirë. Mos e ka djalëzën e mor. Kush po thotë se është mik? Jo, djalëzën e ke. Po kush po thotë se është mik? A na mafton kjo? Se ka më burë. Na mafton kjo. Nuk ka dike, lul zim. Nuk do shkon votën, na mafton kjo, do ta vi pushtetin të tërë mbyllën historinë. Basha e ka zgjedhë mekanizmin, instrumentin kryesor çiftëlinë. Njëri ti je shqiptar, njëri amerikan. Ju vazhdoni pushtet kjo. Vazhdoni Jo, nuk ka asnjë. Okej, s'ka një mos. Dhe keni shpëtimtar në ngjata. Të lutem. Edhe e mbyllë pra, e sqaruam pra. Po. Te kjo në një farë mënyrë sa i qet po shumë. Te kjo përmbledhje jemi për te çështjes së. Atë si fillimi e para punës ajo që do të them, do ky mendim nga i cili nuk do ndryshoj kurrë. Partia Demokratike nuk është asnjë Berishës. Asë Lulzim Bashës, asë Angelet Dalibet, asë Zoti Kthupi, individualisht. Të ndërryj pak tu, po. Se unë po flas nga jashtë, nuk kam qenë kur, asë në PS, APD, asë në PS. Unë mendoj... Ke fatë një që kanë qenë. Pikrish, unë si gazetar mendoj që Partia Demokratike, si që është formuar me ato tezat, jo lufta ndej, jo këtej, për mendimin tim është duket sikur është e Berishës ka qenë që nga fillimi dhe është e Berishës. Të paktën sa të jetë gjallë ky njeri, perceptimi në popull është ajo parti është e tij. Ju keni një tribut të konsiderueshëm në kushtet. Jo, nuk kemi ne afare. Ne shohim se si një njeri që sikur edhe kjo mund të jetë vërtet. Ka bënë një pyetje vërtet. Tani Berisha është kryetari i Partisë Demokratike? Jo. De facto është? Jo, nuk është. Te jure jo? Ska de facto. Do të thotë de facto. Jurist, ka dhe de facto dhe jure. Kush është kryetari i Partisë Demokratike? Ka Lulzim Basha, ka ushtruar dhe dyrës kryetari. Ushtruar dhe dyrës. Një sekund të lutem. Si e shpjegoni ju? Atëherë, Zotit Klubi. Mund të përdojë si titull? Zotit Klubi. Se më përqenë këtë debat. Si e shpjegoni ju që ky që është kryetari i Partisë Demokratike del çdo ditë dhe mban qendrime politike. Ndërkohë ky që është ushtruesi nuk del asnjë ditë. Ku unë si gazetar këtë politikë ky njeri? Kësho, dhe si unë janë dhe qytetarët. Atere, një sekund, se ti nuk e qytetar. Po, je qytetar jashtë studios. Këtu, këtu je përbyrë si gazetar. Supozoj, thë po flasë si qytetar, më të shka përbyrë. Dhe problemi është, kur unë them që media ka kontribuar në krimin në nocioni që Partia Demokratike është e Berishës, nuk ka ndodhur këto vite. Ka ndodhur në një harë kohor 30 vjeçar. Unë thash për 30 vite, nuk thash për një vit. Atëre. Foltore, po. Dhe problemi, pse e nisa? Partia Demokratike nuk është Sali Berishës ose Zotri. Nuk është Sali Lulzim Bashës, si thotë Azgani. Po. Nuk është Sali Ankeledit, si mund të them unë. Po. Partia Demokratike teorikisht, se po të flasin siç duhet të jetë, në të vërtetë, nuk e gjikova me pronë. Antarëve. Po. Okay. Pa dyshim. Okay. Ne po them kush e bën ligjin atë parti. Po, kush i shkel rregullat, kush nuk lejon demokracinë. I pari që dhe i fundi duket që është ai individ. Sali Berisha i pari që shkel rregullat. Po. Dhe Sali Berisha e ka bërë gjithmonë shkeljen e rregullave dhe po të fillojmë të merremi me raste individuale, nuk mbarojmë. Okej. Okay. Që të ta them, Sali Berisha ka shkelur rregullat kur ishte betejë me Zotin Kthupi, erdhet te argumenti im. Qoftë përderisa ai shkel rregullat
për çdo vit dhe askush nuk e konteston, do thotë që e ka pronë të veten atë parti. Jo, kjo është pra nuk është zhbër, o Denis. Dakord jam unë, ju, por e keni unë për detyrë ta zhbëni. Mundet ke një moment në cilin ti duhet të ndash Sali Berisha nga Partia Demokratike. Sali Berisha nuk mund të personifikojë Partinë Demokratike. Për shumë arsye. Pa se Uzim Basha. Asë Uzim Basha. Se shumë bukur. Se shumë e bukur kjo po. Se rria ty. Kush? Lulzim Basha. Nuk është Lulzim Basha sot aktivisht pjesëmarrës në jetën e Partisë Demokratike. Jo, s'është, por është kryetari i Partisë Demokratike. Po sepse si do ta heqësh sekretar Partisë Demokratike? A vetëm të vendosh me dikë? Ta hequr. Si? Të ta hequr me sekonda. Po. Ja. Gaz Bardi një copë shkresje dhe zonë në gjykatën e faktit dhe mbaroi filmin. Dhe kush është kryetari i Partisë Demokratike? Mblidhet me statut për thasin. Mblidhet Këshilli Kombëtar, voton një nga nën kryetarët për kryetar. Dhe prit. Prit ta mbaroj tani, se dhe më pyet dhe pasaj. Dhe, në që se do ndikim rregullat e lojës, dhe, ky kryetari i në detyr, i komanduar, nuk mund tjetë përjetësisht i komanduar e. 6 muaj e ka komandimin e. Në kryet 6 muaj dhe, ky kryetari... Nuk e zgjidhë as kjo. Ky kryetari, po mi pa të apyti. Se këshu ka ndonjë, realisht. Ky kryetari në detyr, pastaj do duhet dhe më thënë të hapin garen për kryetarin e i. Pytja ime është, ti më zotrin dëruar, me ze figur më 23 mars, te, unë, Lulzim Basha, dorë hiqem nga kryetari Partisë Demokratike, atësh akti publik, zotrin dëruar, me një copë letër regjistrohet në gjykatë. Atëre. Sepse akti publik i dorëheqjes nuk kërkon asnjë lloj miratimi nga një organ tjetër sepse është dorëheqje, nuk është shkarkim. Tash ti kthej përgjigje pyetjes së bërë. Bëje. Se ka një përgjigje pyetja. Marrim rastin hipotetik që Lulzim Basha dha dorëheqjen dhe shkuam të regjistrojmë gjykatë. Okej? Okay? Fakti që regjistrimi i gjykatë nuk ndryshon asgjë për sa i përket. Ndryshon gjithçka. Jo. Është thjesht një teknik. Gjithçka. Absolutisht. Gjithçka. Sa ndryshon? Po jo, ndryshon më zotrinë. Më thuaj një individ sot që thotë sekretari. Sepse ai teorikisht, juridikisht është ka erdhë, ka dalë dhe ka marrë karrikën me vete zotri. Po si e ka marrë karrikën? E ka marrë me vete, po si e ka marrë karrikën? E ka marrë karrikën e kryetarit me vete juridikisht. Më një thuaj një individ, një pyetje teknike. Në 14 maj, PD, nëse nuk ndryshojnë kushtet, si regjistrohet? PD kryetari Lulzim Basha apo Engeleta Libej? Ha, thuaj. Atëherë, Engeleta Libej. Si e Engeleta Libej, më kush e firmën? Kush e firmën aty? Engeleti, më zotëri. Po Engeleti do i tregoj gjykatës, aty KQZ-s do i tregoj një copë shkresje, e ka marrë nga Lulzim Basha për ushtrimin, ose nga sekretari për gjithë për ushtrimin e këtë detyre. Qa po thua? Dhe, pra, kjo ka qenë dilema që kemi ngritur. Kush e regjistrou Partinë Demokratike në 14 maj? Ushtruesi i detyrës kryetarit Partisë Demokratike. Eliaci Libashi kur u pyet kush është kryetari i Partisë Demokratike, tha kryetari i Partisë Demokratike është ai që shkruajtë gjykatë. A mundet të kush është i shkojtë në gjykat? A mundet të bëjë presion? Po atë pse po thua që s'është? Po sepse të gjithë e din publikisht Lulzim Basha nuk është kryetar. Shumë bukur shkoi hiqe emri nga aty. Ke një akt të vetëm të Lulzim Bashës mas 23 marsit si kryetari i Partisë Demokratike, një akt vetëm. Jo më ai duhet bënte shumë akte sa është politikan. Ora, ke apo s'ke mos e devijo pyetjet. Jo s'po bëj. A e ke mas 23 marsit? Duhet të a ka një akt të vetëm në Lulzim Bashës? Ka një akt që do duhet ta bënte dhe s'e ka bërë. Ore nuk e ka bër. A ke një akt mas 23 marsit si Lulzim Basha ushtron funksionet e kryetarit? Jo, vetëm do ta jemi në fund vetëm për ta sqaruar Leonardin se shifrat gjithmonë të gënjen Leonard. Edhe unë si jam keq me shifrat. Janë në pushtet me mbi 50 gati 51% të majtët. Ta bëjmë me bazë këtë pjesë? Socialistët kanë. Ka KQZ-ja, edhe me bazë këtë. Po, ja me bazë këtë. 48.03% është PS-ja, mos po i kotë. Edhe 2.25 të socialdemokratëve që nuk ishin opozitë. Ata po flasin për PS-n. Po si ishin opozitë, më apo flasin për opozitë. Të lutem shumë. Po flasin për PS-n. 48% 48.03% 2.25% ka socialdemokratë. Ora ti mund të marrësh dhe PDU sot aty dhe ta. Jo, jo, nuk po. PDU e bëri futurat, unë të bëra lirisë. Kok më kok, të thash. Fronti opozitar ose fronti opozitar përballë Edi Ramës. Socialdemokratët nuk ishin në frontin opozitar. Pra. A janë 52% e shqiptarë që votojnë kundër Edi Ramës? Jo. Po janë, jo pra. Po mirë, jo pra, janë shifrat. A mundet të janë shifrat pra? Po ç'të them undan, ja. Janë 5 gati 51%. Sa vota ka marr Partia Socialiste? 48. Stop, mbaron debatet. Mbaron. Mbaron pra. Bloku opozitar. Sepse gjithë tjerët janë kundër atij, çfarë flet tani? Jo. Socialdemokratët nuk ishin kundër qeverisë. Le ti themi gjërat hapur. Prandaj kthehemi tek drama juaj. Partim vet apo ja është aty. A mund të drama se socialdemokratët janë parti më vete apo çfarë? Po nuk janë të majtë, më nuk është opozitë më bëri. Po edhe nëse ja është e majtë më, çfarë do të thonë? Nëse ja ishte në opozitë me qeverinë, bëri fushat kundër qeverisë. Po zotë, ka bërë pyetje thasë një tjetër. 48% ka marr Partia Socialiste. Nuk e sjarrojmë dot sonte, për gjithatë përparimi më kuptoi. Isha Amelion të bëj një sërish zotëri.
Kjo është pyetje e madhe pse djatha ende nuk është shumicë në këtë vend. Po pra, më lejon. Ja ku jemi katër të djathë. Një përgjigje shumë shkurt. Do të jam. Ato të shikosh shumë shkurt. Shumë shkurt. Një përgjigje shumë shkurt për këtë, do ta mbyllim. A më lejon ti bëj? Po s'kemi kohë akle. E 55. Po s'kemi kohë, ke folur më shumë nga gjithë. Ti s'mora që kërkoj që ti bëj serim. Do të thotë se serimi do të. Sjaroje atë. Po pra, sepse Angeli te Lulzim Basha. Edhe Sali Berisha. Lulzim Basha nuk e ka përjashtuar Sali Berishën se ka dashur ta përjashtoj. Po. Po po. Ja kanë kërkuar amerikan dhe Escobari në Tiranë. Po këtu po e fajson më shumë Basha, se ai duhet ta përjashtoj me vet Berishën. Përjashtimin e Sali Berishës zotri. Pra nuk e ka përjashtuar me vullnet po thua. Me vullnet, sigurisht me vullnet çaj, nuk e ka. Ai nuk e ka atëherë. Qofse ata janë miq edhe e ka detyruar përjashtimin se të Bashkuar të Amerikës. E para. E dyta, PD-ja është e pezulluar. Po, unë po po e. PP-ja, është apo s'është? Dhe pa marrë drejtim, vula e Partisë Demokratike nuk bëhet antare PP-s, e bllokohet. Partia Demokratike nuk është Al-Qaeda. Gjykata s'ka më dhënë vulën. Okej. Të çmendet Leon. Faleminderit shumë. Shumë një fjalë për këtë. Pse djata? Pastaj ne themi pse s'jep dorëheqje Lulzim Basha, ku çeshë është gjysh. Kemi kohë, lutem, Aklej, po. Që është rëndësishme është një problem tjetër. Sido që të ndodh, do të ishte fatale, e pafalshme, nuk do ta falte historia, besoj, që të dalim me dy kandidat në zgjedhjet e 14 majit, pavarësisht se kush do i çojë emrat dhe kush do i çojë kandidatët. Do kemi kohë deri atëherë. Që ta do kemi absolutisht do kemi kohë, sepse në absolutisht edhe 1%, po themi, sikur të marr kandidati që do nxjerrë Ali Bej, absolutisht në shumë qytete mund të na nxjerrë humbës. Po. Kështu që kjo do ishte pafalshme, minimalisht kjo mos të ndodhi, sepse përndryshe jo vetëm karriera e tyre politike, po ndoshta edhe historia. Nuk besoj që do të bëjë kalimin e kohës. Zotri, ti mendon se do votojnë demokratët LSI-n? Faleminderit. Jo, zotri. S'ka demokratë sa rrafë. Nuk do të ketë 6 mars. Ishte kënaqësi besoj se kemi sërish në studio. Nuk do të ketë 6 mars. Sa është tema të tilla? Demokratët me pyetim pse djatha jo mbetet në minorancë. Partia e Lirisë. Në gati e Lirisë. Do votoj Leonard. Ne do të ritakohemi me një tjetër e politikës nesër në mbrëmje. Deri atëherë natën e mirë dhe mirupafshim.